Ladies and gentlemen, Zonja dhe distinguished members of zotërin, the të Parliament, nderuar deputet nga Parlamenti, antarë të bordit të RTK-s, të menaxhimit të RTK-s, përfaqësues të rregullatorit të pavarur të medjave në Kosovë, përfaqësues të organizatave qeveritare, organizatave jo qeveritare, të nderuar kolegë gazetarë. Në emër të projektit rajonal të financuar nga BE-ja për përkraje të Transmetues Publik në vendet e Ballkanit perëndimor, më lejoni të shpreh respektin tim dhe të hapi këtë turistë rrumbullake. E shoh për prezencën tuaj si një tregues për të kontribuar në suksesin e Transmetuesit Publik si një prej kushteve kyçe për të zhvillimin demokratik të shoqërisë. Kjo konferencë dy ditore është organizuar në partneritet me RTK-n dhe do të merret me financimin e Shërbimit Publik të Medjave dhe me rregullimin dhe qeverisjen e tyre në Kosovë. Siç e dini, financimi dhe qeverisja e medjave publike janë pika kyçe dhe shtylla kyçe që sigurojnë pavarësinë, qëndrueshmërinë dhe zhvillimin afatgjat në transmetimin publik. Siç e dini ju të gjithë, legjislacioni i Kosovës për mediat publike është në një fazë mjaft e avancuar, por prapë kemi parë të arsyeshme që të ofrojmë një platformë për diskutim publik që do të shërbejë për shkëmbimin e pikpamjeve tuaja dhe opinioneve për të ardhmen e RTK-s. Dhe ato balansimet për rolin specifik të këtij transmetuesi në shoqëri. Po ashtu të mos harrojmë që realizimi i idesë transmetimit publik në Kosovë është një pikë kyçe në integrimin drejt integrimit evropian. Kur flasim për procesin e integrimit evropian, është kënaqësia imja të kaloj fjalën zotit Kardaseri, që është zëvendës udhëheqës i misionit të BE-s në Kosovë dhe do të na ofroj pak më shumë informata rreth interesisë, rëndësisë së transmetuesit publik në Kosovë. Fjala është për ju. Faleminderit shumë. Mirëmëngjesi të gjithëve. Është kënaqësi që jam këtu me ju për të filluar këtë diskutim dy ditësh që na pret dhe roli im është të t'ju tregoj se çka na pret nga kjo dhe t'ju përshëndes dhe t'ju falenderoj që keni organizuar këtë seminar, siç e dini ky projekt përfshin tërë rajonin, jo vetëm Kosovën, por sot dhe nesër, me sa kam kuptuar, diskutimi do të jetë vetëm rreth situatës në Kosovë dhe sigurisht që Bashkimi Evropian ka qenë instrumental në lancimin e këtij financimi apo në financimin e kësaj ngjarje dhe përsëri është kënaqësi e madhe dhe ndjej krenari që jam këtu me juve për të filluar këtë diskutim. Më lejoni të filloj me një citim nga dikush nga Bashkimi Evropian. Liria e medias është ajo shtylla kurrizore e mbi të cilën është ndërtuar ky Bashkim Evropian dhe është kujdestar i demokracisë tonë dhe nuk mund të jetë një demokraci e shëndosh nëse nuk ka media të lirë. Dhe ky citim vjen nga zëvendës presidenti i BE-s dhe është në nivel më të lartë të Komisionit Evropian. Dhe mund të them se nëse keni punuar në Bashkimin Evropian dhe nëse jeni marrë me të drejtat e njerëzit, nëse jeni marrë me çfarë do në kuadër të Bashkimit Evropian dhe me çka përfaqëson Bashkimi Evropian para shumë dekadave, pra kjo është një gjë me të cilën mund ta thotë kushdo që ka punuar për Bashkimin Evropian dhe e di se kjo është liria e të shprehurit, nuk është shumë ndoshta në modë, ndoshta liria e mediave, për të thënë më mirë, nuk është në modë. Ka shumë lajme të rreme, siç thuhet, ajo është ajo fjala kryesore e ditës ndoshta. Ka po ashtu një pjesë e propagandës në shumë shtete, në vendet tona, në shtetet tona. Dhe media sociale shumë shpesh përdorin për të dhënë deklarata bilaterale pa bërë një kontroll të saktësisë së saj. Dhe ka një mënyrë që duhet të pranojmë se edhe në kuadër të Bashkimit Evropian, në kuadër të shtetet anëtare ka shumë debat sa i përket lirisë medias. Po përsëri mendoj se ky citim qëndron. Sa i përket Bashkimit Evropian, do të thotë liria e informacionit, çësia në informacione cilësore dhe informacione të paanshme.
do të nuk është diçka që nuk duhet të marrë seriozisht, sepse duhet të marrë seriozisht sepse është pjesë e drejtave themelore të qytetarëve dhe është komponenti shoqërisë moderne. Dhe në anën tjetër qytetarët kanë të drejtë të kenë qasjen e informata cilësore dhe gazetarët kanë për detyrë të ofrojnë informacione të tilla. Kur është fjala për negociatat për parafrim në BE në procesin e zgjerimit, kjo është një traditë dhe një bazë e punëve tona që kemi bërë me antarët shtetet anëtare në të shkuarën po ashtu edhe në të ardhmen. Dhe aspekti i lirisë të shprehjes është pjesë e kritereve dhe politike dhe një pjesë e kapitulleve të negocimit përfshirë kapitullin 33-34 dhe po ashtu edhe roli i medias së shërbimit publik nënvizohet ose vetë thekse në disa prej kapitujve këç. Dhe siç jeni mund jeni të informuar nga raporti jonë që e publikojnë në baza vjetore për Kosovën dhe për shtetet që janë të angazhuar apo në proces të negocimit për zgjerim. Dhe prap nuk të ketë do thotë akses në BE pa liri të medjave. Për të kthyer në raport prap të them disa fjalë se çka mendon Bashkimi Evropian për lirinë të shprehurit në Kosovë. Ne në raportin tonë kemi thënë, në raportin i cili është publikuar në këtë vit, se Kosova përfiton nga një mjedis pluralist i medjave që mendoj që është interesant për Kosovën, krahasuar edhe për shtetet e tjera në rajon dhe krahasuar me shumë shtete në botë, është një gjë që është shumë e rëndësishme, sigurisht dhe shumë pozitive. Megjithatë, sigurisht që ka shumë megjithatë si në çdo vend tjetër, zbatimi i legjislacionit nganjëherë është sfidë. Është një problem sa i përket qëndrueshmërisë financiare të shumë medjave, të shumë transmetuesve, struktura e pronësisë shpesh nuk është mjaft transparente. Këto janë do të thotë elemente që janë theksuar në raportin tonë. Dhe mendoj se kur është fjala për mediat transmetuesit publik, temat që do të diskutohet sot dhe nesër, këto do të struktura, qeverisja, transmetuesit publik në Kosovë dhe burimi i financimit të tyre dhe mënyrat e financimit, sigurisht që janë do të diskutimi është në kohën e duhur tani. Dhe disa elemente që dëshiroj që ti prezantoj para jush, dhe sigurisht që do të ketë nevojë për më shumë diskutim kompetent dhe teknik në ditët në vijim, se por nuk mendoj se ju do të mendoni për këtë temë nga këndvështrimi i BE-s si diçka që është në mënyrë perfekte e dizajnuar, sepse Bashkimi Evropian është ndërtuar mbi parimin që shtetet anëtare janë të lira me disa përjashtime për të implementuar disa rregulla siç ata e preferojnë. Dhe kjo është edhe kur është fjala për transmetuesit publik, kur me nënshkrimin e traktatit të Amsterdamit dhe protokollit, kur themet që arkitektura e transmetuesit publik në Bashkimin Evropian duhet të vendosen nga shtetet anëtare. Po ashtu financimi, nëse flasim për financimin, unë vi nga një shtet ku media publika apo transmetues publik janë të bazuar në disa tarifa që paguhen nga qytetarët, po disa shtete nuk e kanë këtë model, po në kodrat e Bashkimit Evropian mund të favorizojnë njërin model apo tjetrin. Dhe ne jemi të ligjë që ta bëjmë të tjera, të njëjtën formë e Kosova. Kosova ka të drejtë dhe pasi që të antarësohet në BE, në parim do të keni të drejtë të caktoni rregullat e juaja. Megjithatë, për të menduar se reforma është e nevojshme, reforma nevojitohet në shumë shtete të BE-s, po ashtu është e nevojshme në Kosovë që të bëhet. Kemi nevojë për transparencë, llogaridhënie. Në përgjithësi, transmetuesit publik duhet të funksionojnë me si organizata apo entitete moderne e jo burokratike, dhe që është më rëndësishme duhet të jenë të pavarura nga çdo presion politik apo financiar apo çdo lloj presioni tjetër. Tani për të cituar përsëri raportin tonë të progresit, se që shihni kemi vështruar për sa afër me këtë çështje dhe si shumë çështje tjera, dhe atë që themi në raportin është se RTK mbetet drejtpërdrejt drejtë financuar nga shteti. Në këndvështrimin tonë kjo e rrezikon apo dëmton pavarësinë
Dhe mund të shkaktoj varësi politike dhe ka nevojë që shpejt të gjejë një zgjidhje të qëndrueshme të financimit dhe është edhe një ligj i ri, nëse ka kuptuar drejt ky ligj do të ka lëvizur, ka shënuar progres në sistemin legjislativ dhe me që në raportin tonë ne dëshirojmë të shohim se çfarë progresi është bërë dhe çfarë hapa janë bërë në një drejtim të caktuar. Mendoj se ky është një signal i mirë dhe është një vullnet politik për televizor përpara. Tani BE-ja ka qenë aktive në këtë sektor, siç mund të dini edhe ju, liria të shprehur dhe liria e mediave është një prej prioriteteve të komisionit në Ballkan në procesin e negociatave për zgjerim dhe kjo do të konsiderohet kjo temë si shumë e rëndësishme dhe ne jemi mund të themi që ne aktiv në këtë sektor dhe përkrajmë media të pavarura që prodhojnë përmbajtje atraktive për të tërhequr audiencën, po ashtu të inkurajojmë gazetarët që të punojnë në përmbajtje që e adresojnë korrupsionin dhe temat të tjera të rëndësishme dhe po ashtu në nivel regional. Në modelin legjislativ, siç e përmendëm më herët, direktiva e re përfshin disa dispozita për që kanë bërë me transparencën, me pronësinë e mediave, pra shpresojmë se kjo do të ketë një efekt në të mjedisin apo ambientin e mediave në nivel të BE-s, se për momentin kjo mund të është e zbatueshme vetëm në brenda BE-s. Dhe po ashtu pavarësia, sa i përket pavarësisë, komisioni propozon në kontekst të kësaj direktive që të kërkojnë nga autoritetet regulative që të jenë të pavarur në këtë fushë dhe janë disa do thotë kriteret e pavarësisë që duhet të zbatohen. Dhe po ashtu sa i përket financimit do të çdo transmetues publik duhet të mbështetet në burime të parashikueshme të stabile të financimit dhe kjo është një element që parandalon çfarëdo lloj ekspozimi ndaj presionit apo ndërhyrjeve politike. Këto janë vetëm disa elemente që unë desha të ndaj me juve, siç thash, mendoj se është një mundësi e mirë sot dhe nesër për juve që të punoni në këtë tema të diskutoni më shumë në detaje këto që është edhe shumë çështje tjera dhe koncepti kryesor është që RTK-ja është në bashkëpunim sigurisht me anëtarët e parlamentit dhe në trosë parlamenti ka një rol të madh në këtë kontekst për të caktuar rregullorët apo rregullat dhe RTK-ja është ligjë që të diskutojë për të ardhmen dhe ne shpresojmë që është një ardhmë e ndritur cili do që të jetë vendimi i juaj, sigurisht që Bashkimi Evropian, se shpresoj që u mundova ta shpjegoj dhe mënyra se si ky projekt tregon Bashkimi Evropian do të së bashku me juve do të ju përkrah në angazhimet e juaj. Pra faleminderit shumë dhe ju dëshiroj një seminar shumë të suksesshëm gjatë këtyre 2 ditëve. Faleminderit. Faleminderit Ricardo që na dhe këtë pikpamje të BE-s shumë gjithëpërfshirë se në përgjithësi, po specifikisht në transmetuesin publik në Kosovë që është me rëndësi kruciale për zhvillim, siç e thatë ju, për të siguruar që diskutimi jon të jetë i bazuar mirë dhe do të fillojmë duke bazuar në të dhëna të besueshme për diskutim të plot. Në si projekt kemi nga konsuletet e Bashkimit Evropian kemi kërkuar që të përgatisim një studim, një raport për modele të ndryshme të financimit të mediave publike në gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, anët pozitive, negative e kështu me radhë. Tani do të bëjmë një 10 apo 15 minuta po, nëse dëshirojmë të ju ofrojmë një shans pjesëmarrësve që të bëjnë pyetje në këtë moment, ose mund ta bëjmë këtë. A ka ndonjë çështje të veçantë apo ndonjë pyetje që dëshironi ta ngritni dhe ta pyesni këtë përfaqësuesin e lartë të BE-s në Kosovë? Faleminderit. I want to speak Albanian language. Do të flas në gjuhën shqipe. Preferoj gjuhën suedeze apo shqipe kur flas diçka seriozisht. Unë do flas maksimum 2 minuta kështu. E përcolla fjalën
edhe më la përshtypje tek çështja e mediave dhe sidomos çështja problemin më të madh Ballkani e ka me mediat, të cilat janë jashtë çdo kontrolli ligjor dhe që 24 orë përhapin vetëm lajme të rrejshme. Kjo bëhet për shkak të varfërisë të madhe të mediave në vendet ballkanike, në një dhe në dy për shkak të mos profilizimit të tyre. Për shembull edhe në Gjermani, edhe në Suedi mediat janë të ndame. Për shembull dihet orientimin e gazetës, duke përjashtu gjithmonë televizionin publik. Por në Kosovë, edhe aqëso e njo mediat në Shqipërinë, Sërbinë, Maqedoninë, Bosnje, nuk kanë profilizim. Profilizimi tyne është varësisht se kush i pagun, cilat parti politike që ndrojnë mbrapa këtyre mediave dhe cilët bosa mediatik që ndrojnë mbrapa këtyre mediave që janë të përfshim në krim, edhe dihet, do më thonë, ka fakte, ka që janë të përzim, dhe pastaj bojnë fushata të ndryshme varësisht prej interesave të ndryshme. Për shembull në Kosovë, unë jam deputet i Parlamentit Kosovës, po kam eksperiencë 20 vjeçare në mediat suedeze, kam punu në radio televizionin publik të Suedis, edhe në mediat të ndryshme. Për shembull në Kosovë, një medium nuk e ka problem me shkru para 2 javë që me 2 pluma u plagos deputeti Milajm Zeka, ndërkohë që unë isha me familjen time në Shkup në Marriott Hotel. Unë mendoj që edhe Gjermant, edhe Suedezët, edhe Evropiant e kanë vu kodin e përgjegjësisë për para mediave. Dhe në Gjermani, në Suedi, nuk mund të thushti që është plagos në deputet me 2 pluma, ose me akuzu njerim që është kriminal. Hajdot pa kur far baze, pa kur far prove. Këte kemi problemin më të madh në Kosovë. Nën 2 problem shumë i madh është se këtu merren deklaratat e njerëzve të cilat i shkruajnë në Facebook. Çka do që shkruan njeri në Facebook në Kosovë publikohet si lajm, gjë që nuk është lajm. Na e dim në kodin profesional evropian, në deklarate qeverisë, në deklarate një ministri, në deklarate një deputeti që shkru në Facebook. Nuk është lajm, mund tjetë gënjeshtër, mund tjetë propagandë. Dhe kjo është problemi unë maj madhë dhe në fund do flasme ma vonë për televizionin publik të Kosovës, që unë e konsideroj si mediumin më të pavarur, fatbarësisht, dhe ne si deputet jemi mundu që të rregullojmë gjërat me ligj, pasi që edhe radio televizioni i Kosovës është shantazhu nga gjitha qeverit përmes buxhetit. Për shembull, nuk ju ka lëshu pare, kanë pos probleme me rrugat e punëtorëve, kryeministrat, nuk po flas vetëm për kryeministrin aktual, po gjithë kryeministrat, për ta mojt nën kontroll televizionin publik, e kanë detyru Ministrin e Ekonomisë e Financave që mos t'ja vlëshoj paret. Dhe pastaj gazetarët i ka panik. Kjo është një problem, por nuk po zgjatem më shumë, faleminderit shumë, do kemi rast me diskutu më gjatë. Thank you. Okay, thank you so much. I'm kindly asking you at this stage of Faleminderit our event. shumë. Do të kërkoja tani nga ju, sepse do të kemi kohë që të diskutojmë këtu, por nëse keni pyetje konkrete për zotëriun nga BE-ja, për ndryshe do të në duhet të ndjekim agjendën, sepse kemi shumë gjëra për të diskutuar. Faleminderit shumë, është e vërtetë se ndoshta nuk ka qenë një pyetje specifike, por ka qenë më shumë një këndvështrimi juaj në lidhje me atë se çka thash unë dhe me atë se çfarë do të tema e diskutimit dhe sigurisht duke ju dëgjuar juve, unë mendoj se ju i prekat apo i mbuluat shumë tema të cilat unë shumë shkurtimisht i mbulova në fjalimin tim. Sigurisht që profesionalizmi është një problem, dhe thashë se njerëzit kanë të drejtë të jenë të informuar, por gazetarët kanë për detyrë të jenë gazetarë të mirë për të zbatuar rregulla etike të caktuara, për të zbatuar elemente të profesionalizmit, dhe kjo është një gjë që duhet të trajnohet, të aftësohet të shoqëria për këtë, dhe kjo më sjell te fakti se kjo është një shoqëri relativisht e re, nuk është shoqëri e re, po është shtet i ri, dhe për këtë arsye nevojitet kohë për të pjekur në një farë mënyrë. Ju përmendet përvojën suedeze,
Unë do të supozoja, se ndoshta nuk është gjithmonë e vërtetë, por ka shumë anëtarë të BE-s, shtete anëtare, që mund të ofrojnë shembuj të caktuar dhe një seminar i tillë si ky mund të ndihmojë në ndarjen e kush është pronari në media të caktuar dhe me kohën mund të zgjidhet, po kjo është problem dhe kemi përmendur në raport se kjo është një problem në Kosovë. Dhe ndoshta ju po ashtu përmendet faktin përsëri se financimi i transmetuesit publik ndodhet në Kosovë, po ndodhet në shumë vende tjera që është lidhur me atë me qeverinë. Dhe nëse është e lidhur aq ngushtë me qeverinë, me buxhetin e qeverisë, sigurisht që kjo është një mënyrë për secilën qeveri që të ushtrojë një nivel të caktuar të presionit tek transmetuesi. Dhe këtë do të kemi përmendur qartë edhe në raport dhe në fund, se përket Facebookit dhe Twitterit, media sociale është një gjë e bukur, po në Kosovë, si gjithmonë tjetër në botë, kjo nuk është gazetari, ajo është thjesht një mendim personal dhe jo domosdoshmërisht i bazuar mirë në fakte. E tërë bota është duke ballafaqur me sfidën e lajmit të rrem dhe lajmit të kontrolluar dhe Facebooku dhe gjitha burime tjera, do të koncepti besimit në gazetari është para një pikë pyetje të madhe dhe kjo krizë mund të konsiderohet si shans, po si shans nga transmetuesi publik dhe e dim ku është objekti. E dim se sa fitojnë ata që punojnë në transmetuesin publik, e dim për çka janë të përgjegjës dhe këto janë parakushet për të ndërtuar një media të besueshme dhe për këtë gjë do të flasim gjatë këtyre dy ditëve dhe do të fokusohemi në financim dhe në qeverisje si dy pika kyçe. Për të kthyer në respektimin e agjendës do të kërkojnë nga zoti Boris Bergan, një ekspert i lartë i BU-s, që të prezantojë raportin të cilën e ka bërë nga studime në vendet e rajonit dhe kjo do të na ofrojë informacione për mënyrat e financimit, pse një model mund të konsiderohet më i mirë se tjetri, do të ndajë përvojat e shteteve tjera, do të na shërbej si bazë për për diskutimin tonë më të vonë. Do të kërkoj nga Boris që të përfundoj prezantimin në 10 minuta, sepse tani më jemi mbrapa me agjendën dhe ashtu. Thank you, good morning. Faleminderit, mirëmëngjesi. Nuk dëshiroj të përsëris ajo që është ndarë me juve në formë të raportit të shkruar, por për hatër të diskutimit tonë do të dëshiroj të përcaktoj disa çështje, të përmend disa çështje që do të jetë më lehtë mandej të diskutojmë më vonë dhe po ashtu dëshiroj t'ju jap një farë pasqyre të praktikave të mira dhe të këqija. Definicioni i parë është se që 25 vite në Evropë kemi një sistem dual që përbët nga shërbimit apo transmetuesit publik dhe transmetuesit komercial. Për të ilustruar transmetuesit publik, kjo ka qenë para 50 vite, BBC-a vitin e ardhshëm do të festojë 100 vjetorin e radios, ajo ka qenë një radio shtetërore, sigurisht ka qenë e vetmja. Ka qenë në një brez frekuencor të caktuar, ka qenë gjithka e re, dhe në atë periudhë kohore kemi pas edhe radiot e modelit shtetërore, por shoqëritë demokratike shumë shpejt kanë zbuluar se një gjë e tillë nuk mund të udhëhiqet nga shteti, nuk mund të menaxhohet nga qeveria, sepse media instalohet dhe përcaktohet, është përcaktuar që të jetë ose mund të jetë si instrument i partive, i qeverisë, por roli publik i sa do të thotë që jemi përgjegjës për publikun dhe është më rëndësishme që publiku të udhëheq transmetuesit publik dhe
para 40 vite, do të kur Evropa ka qenë ndarë në kampe ideologjike, siç mund ta mbani mend në kampin lindor, ku shtetet lindore kanë pasur transmetim shtetëror, që në kupton se ka qenë vetëm një vërtet, vetëm një parti, vetëm një ideologji e ka udhëhequr këtë transmetues. Dhe vetëm pas rënies së murit të Berlinit, kur ashtu quajtur tranzicion ka filluar. Dhe në këtë kontekst është bërë kalimi nga transmetuesit publik në shtetëror në ato publik. Por ai definicioni apo ndarja në mes të mediave publike dhe komerciale është se ajo publikja i shërben publikut, nuk është orientuar nga fitimi. Transmetuesi publik ka nevojë për para për të prodhuar programe, për të ofruar programe që janë të nevojshme për zhvillimin e shoqërisë. Por transmetuesit komercial kanë vetëm një qëllim, për të fituar para. Ky është qëllimi i tyre. Profiti. Nuk kanë domosdoshmërisht nevojë të mbulojnë të gjitha llojet e programeve, gjitha llojet e ndryshme të programeve dhe në shoqëri demokratike normale, kjo nuk është kontradikt, kjo nuk është problem. Kjo bëhet problem kur cila do nga këta partner, kur transmetuesi publik nuk është me të vërtet publik, ose transmetuesi komercial zbulon diçka tjetër përveç përfitimit. Dhe deputetët që thashë ka përvojë në Suedi e dinë se në shumë shtete transmetuesit publik janë instrumental për arsye të ndryshme e jo për profit. Për të shpjeguar edhe një sfond tjetër, nuk ka asnjë model, nuk ekziston asnjë model i transmetimit të transmetuesve publik në Evropë dhe nuk ka asnjë standard të vetëm, fatkeqësisht apo fatmirësisht, sido që ta shihni, që do thotë rregullon atë përkufizimin e shërbimit publik në Evropë. Siç e dini, në Bashkimin Evropian, në sektori i mediave është plotësisht në e drejt ekskluzive se cilët shtetë. Dhe kjo është e kuptueshme sepse kemi shumë trashëgimi, shumë praktika, shumë elemente të ndryshme historike në sistemin tonë, që do të ishte gabim që ta kemë vetëm një model të vetëm që do të ishte i obligueshëm për të gjithë. Po në veçanti periudha tranzicionit në Evropën lindore ka nxitur Bashkimin Evropian që të ndihmojë të kuptojë se çka do të thotë transmetimi publik i vërtet apo i mirëfillt për t'ju dhënë anëtarëve tonë, dhe kjo është një organizatë e madhe e transmetuesve nga 56 shtete. Unë do të thoja se ajo ndihmë antologjike për ta kuptuar se çka jemi dhe çka dëshirojmë të bëhemi, dhe ne kemi miratuar të quajturën listën e EBU-s e vlerave të shërbimit publik që mund ta shihni, transmetimit publik që mund ta shihni këtu, janë 6 parime. Po ashtu, siç e thash, nuk ka një model të vetëm apo një obligim të vetëm apo një rregullor të vetme të transmetimit publik në Bashkimin Evropian. Organizata e vetme që është përcaktuar dhe për herë kushton vëmendje kësaj fushë është Këshilli i Evropës. Pra Këshilli i Evropës është organizata që e mban të gjallë atë fushën e të drejtave të njerëzit që në kupton po ashtu edhe lirinë e shprehjes, dhe ka shumë konventa dhe rekomandime se si të organizohet një strukturë e duhur e transmetuesve publik për të qenë në shërbim të publikut. Pra janë këto 6 parimet që ne shpresojmë që e qartësojnë se e bëjnë të qartë se çka jemi dhe çka nuk jemi, dhe kjo shpjegon për të tjerët që do të jemi universal, që do të thotë se do të ofrojmë një përmbajtje universale
Dhe po ashtu do të synojmë një gjithëpërfshirje apo universalitet të klientëve apo të publikut. Parakushtisht, transmetuesi publik është të jetë i pavarur. Pavarësia është alfa dhe omega gjithçka, e pavarësia nga qeveria, nga parlamenti, nga partitë politike, nga presioni ekonomik, nga grupet ekonomike. Dhe kjo dallon nga çdo po ashtu varet edhe nga cilësia e përmbajtjes që do të ofrohet për publikun dhe diversitetit që po e PM do të thotë programet informative, kulturore, edukative. Kjo është do të thotë një specialitet i transmetuesve publik. Tjetër kriter është të jemi të llogaritënës, që do të thotë se çdo gjë që bëhet nga transmetuesi publik duhet të bëj llogari për atë. Publiku ka të drejtë të di se ku po i shpenzojmë parat tona, si po i shpenzojmë, apo i shpenzojmë në mënyrën e duhur parat, dhe sigurisht ne nuk do të kemi të ardhme nëse nuk jemi të parët sa i përket inovacionet, modernizimit, teknologjive të reja që gjithmonë ka qenë si shenjë dalluese e transmetuesi publik krahasim me ata komercial. Nuk di ndonjë shtet në botë ku të publiku transmetuesi publik të zhvillon të teknologjive të afronte të gjithëve. Ata përdorin teknologjinë ekzistuese për profit, por nuk janë të përfshirë në inovacion. Është fjala për transmetuesit komercial dhe nga kjo kemi edhe parimet editoriale që është më rëndësi të dihen në fushën e financimit, që do të thotë që ne jemi gjithmonë të paanshëm, dhe kjo do të thotë që është pjesë pavarësisë tonë, jemi të drejtë në kuptimin e raportimit, të drejtë që do të thotë që ne raportojmë për shumicën, për pakicat, për gjithkë në shoqëri që është relevant dhe që duhet të kenë të drejtë të shprehen vetë, dhe po ashtu do të thotë që transmetuesi publik i respekton të gjithë. Tjetër parim është të jemi të sakt dhe të rëndësishëm apo relevant, që do të thotë se transmetuesi publik nuk duhet të jetë gjithmonë i pari me lajme, por lajmet që prodhohen nga transmetuesi publik do të kontrollohet dyfish në mënyrë që të jetë i besueshëm për të fituar besimin e publikut. Të lidhur do të thotë se jemi të lidhur në kuadër të shoqërisë me të gjitha grupet shoqërore, me shoqërinë civile, me të gjithë do të thotë aktivistët që mund të jenë po ashtu aktiv në transmetim e kështu me radhë. Boris, i kemi 5 minuta, që lutem nëse mund të vazhdoni, por mendoj se duhet të shpjegoj shenja po është kredibiliteti dhe pavarësia nga partitë politike. Tani do të flasim pak për financimin. Nuk është më rëndësi se si financohet transmetuesi publik. Mund të financohet nga tarifat e licencimit, mund të financohet nga buxheti, por më rëndësi është të ketë financim të qëndrueshëm. Dhe burimet e financimit është më rëndësi që të mos ndikojnë në përmbajtje. Janë dy modele bazike të financimit, njëra është financimit i drejtpërdrejt, janë këto tarifat e licencimit, taksat e dedikuara, për shembull në Finlandë, në Skandinavi, në përgjithësi, në Suedi, po ashtu kohët fundit, ata financojnë transmetuesin publik nga taksat në të hyra të individëve, të personave, por duke në kuptuar që ata që fitojnë më shumë, paguajnë më shumë, ata që fitojnë më pak, paguajnë më pak. Dhe forma indirekte apo jo drejtpërdrejt të financimit është përmes buxhetit. Kjo kohët fundit është shumë e përhapur në Evropën lindore, faktikisht është me pasoja të këqija. Po ashtu në kuadër të këtij modeli do të verzion është që kemi vetëm një burim të hyrave, që do të thotë vetëm përfitimet nga
tarifat e licencimit apo mund të ketë financim të përzirë, ku mund të ketë burime të ndryshme të financimit. Për shtetet të vogla si Kosova do të thoja se mënyra më e mirë do të ishte ky verzioni i përzirë i financimit, që të keni shtylla të ndryshme mbi të cilat mund të mbështeteni dhe për të qenë do të thotë më të pavarur në këtë aspekt. Mënyra e financimit me anë të tarifave të licencimit është më tradicionale në Evropë dhe ne promovojmë shumë këtë mënyrë të financimit, se kjo ndërton një kontakt të drejtpërdrejt në mes të publikut dhe transmetuesit publik dhe nuk ka nevojë që qeveria apo parlamenti në mënyrë arbitrare të vendos për financim. Mënyra e financimit me anë të buxhetit, do shpjegimi i këtij lloji financimi në Evropën lindore është ka qenë financim, mënyra financimit edhe në bashkimin sovjetik, sepse bashkimi sovjetik nuk ka pas përvojën e gjitha këtyre shteteve të tjera për ndonjë lloj burimi tjetër të financimit përveç buxhetit, sepse ka qenë buxhet shtetëror dhe në këtë mënyrë është financuar. Kjo në prezantim që keni me ngjyrë të katërt të mbyllur, keni ku më shumë transmetuesit publik financuan nga buxheti dhe këta me ngjyrë të katërt të hapur nga tarifat e licencimit. Tani më shpjegova mënyrën e financimit direkt, kjo është mënyra më e drejtpërdrejt që qytetarët të kenë ndikim. Çfarë do lloj mënyre që zgjedhni ju është, do të thoja, do të jetë interaktive, publiku do të ketë ndikim përmes organeve të qeverisë dhe ne gjithmonë jemi në kërkim për më mirë, po këto do thotë modele që janë provuar dhe po ashtu edhe modeli i financimit përmes buxhetit ka avantazhet e veta dhe por problemi i kësaj mënyre është se do të jetë i parashikueshëm dhe i çndrueshëm, por e keqja e saj është se varet shumë nga ndikimi politik. Tarifat e licencave ka po ashtu aspekte negative. Nuk do të ishte mirë nëse nuk do të ishte fair që nëse nuk e shpenzojmë. Për shembull, një prej tyre është varësisht nga modeli që e përzgjedhni, po personat, njerëzit nuk kanë dëshirë shumë që të paguajnë, përveç atyre që janë të domosdoshme dhe shumë persona tentojnë që t'i shmangën pagesave. Ju mund t'ju kujtohet në Serbi, në Maqedoni ka qenë një rast i tillë, ka qenë një problem i madh. Me mbledhjen e këtyre tarifave, se po ashtu do të ekzistojë një sistem se si bëhet mbledhja këtyre apo inkasimi këtyre mjeteve. Dhe po ashtu do të ketë të dhënat të klientëve, të dhënat të sakta që nganjëherë nuk është e lehtë që të ndërtohen. Dhe mbi të gjitha shumë parti politike e shpërdorin këtë, duke thënë se ne do të mbyllim këtë praktikë të mbledhjes së tarifave dhe do të bëjmë financimin në mënyra të ndryshme. Faleminderit shumë, Boris, me që kemi vetëm 10 minuta për pyetje përgjigje, më lejeni t'ju prezantojmë rregullat e këtij diskutimi. Janë këta personat këç do të flasin nga 10 minuta, ata që do të marrin pjesë në diskutim do të marrin jo më shumë se 5 minuta dhe nëse dikush dëshiron të përgjigjet, ka kohë për përgjigje 3 minuta. Pse janë këto rregulla kaq strikte? Është për arsye se dëshirojmë të mbulojmë ato që kemi planifikuar, do t'ju jam hapësirë personave që të shprehin mendimet e tyre, kështu që duhet të marrim parasysh kohën dhe të jemi shumë konciz. Kjo është koha për pyetje, kemi 10 minuta për pyetje, atëherë ju lutem, fjala është e juaja. Shëndetje për gjithë. Unë jam Niman Raca, i drejtori i Departamentit Ligjor në Komisionin e Parë të Media. Deshta të lidhem pak me prezantimin e fundit që e pat Boris. Më intereson të di sa është praktike mirë edhe në vende të tjera të regionit, po dhe në nivel evropian, që transmetuesi publik si formë financimi të ketë
komunikime komerciale audiovizuale, duke ditur që me dashje ose pa dashje ato mund të afektojnë natyrisht përgjegjësinë edhe redaktuese editoriale të transmetuesit publik. Dhe rrjedhimisht transmetuesi publik mendoi ish dashur në kuptimin e komunikimeve komerciale të dalloj nga media tjera pikërisht duke u rregulluar në mënyrë më strikte dhe në mënyrë shumë më të kufizuar reklamimi në këtë institucion. Këtë po e përmendi për faktin se bazon në direktivën AVMS, domethënë për shërbimet mediale audiovizuale në nivel evropian, nuk është vend ndonjë përjashtim për shembull sa i përket rregullimit të transmetuesve në aspektin e komunikimeve komerciale. Ne kemi në fuqi rregullorën për komunikimet komerciale, e cila de facto ka qenë suspenduar në zbatim për faktin se ka hyrë në fuqi ligji për transmetuesin publik. Ky ligj që është sot në fuqi dhe me një farë forme e ka ndryshuar komplet kuotën e reklamimit në transmetuesin publik, duke bërë kufizimin e 10% vëllimit përgjithshëm programor. Ne thjesht kemi shpresuar që ndoshta me ligjin e ri që do të hyjë në fuqi, kjo pjesë e komunikimit komercial do të reduktohet ose të them ndryshe do të hiqet fare, kjo do të ishte opsioni më i mirë i mundshëm. Okay, the question was fairly relevant and concrete. To which extent konkrete, në çfarë mase tregohet nga në rajon se do të thotë komunikimi komercial ndikon në transmetim. Me lejon të shtoj një deklaratë e rëndësishme në lidhje me prezantimin tim, po ashtu duhet të qartësojmë, ta bëjmë të qartë, sepse nuk është e qartë as në Kosovë se financimi i transmetuesve publik nuk është shpenzim, duhet të shihet si investim. Dhe një investim në cilësi, investim në demokraci e kështu me radhë. Dhe duhet të jetë e qartë sepse disa qeveri dhe parlamenti po diskutojnë se duhet ta bëjmë këtë si në Evropë, po nuk është e vlefshme dhe thjesht është gabim. Dhe sigurisht do të ishte mirë nëse do të kishim para të mjaftueshme për transmetuesit, aq sa nuk do të kishim nevojë për të hyra shtesë. Në shtetet të vogla nuk mund të imagjinoj që ju mund të mbledhni mjete të mjaftueshme për përkraje apo para nga buxheti për të siguruar cilësi, transmetim cilësor pa këto të hyrat shtesë. Dhe mos harroni se reklamat në transmetuesin publik nuk janë të njëjta si në ato komerciale. Reklamuesit në transmetues komercial janë të përfshirë se në çfarë lloj programe do të përkrahen. Në transmetuesin publik reklamuesit asnjëherë nuk do të ndërlidhen me përmbajtjen. Sepse është roli i transmetuesit publik dhe në shumë raste, për shembull vi nga Slovenia dhe në Sloveni asnjëherë nuk do të largonim reklamat nga transmetimi publik sepse ajo përfaqëson po ashtu një lloj mase të rolit dhe të kredibilitetit të transmetuesit publik në shoqëri dhe mënyra se si mbledhni do të reklamat dhe marketingun në transmetuesin publik do të jetë ndryshe, do të jetë një farë informacioni për konsumatorët, për bizneset që ekzistojnë dhe në këtë mënyrë do të lejohet. Sigurisht nuk do të dëmtoj do thot ekzistencën e transmetuesve privat edhe nga protokolli i Amsterdamit në nivel të BE-s e bën të qartë këtë, po duhet të shihet si mënyrë ndihmëse e financimit. Dhe mendoj se më shumë që zvogloni kohën për reklama në transmetimi publik do të jetë më e kushtueshme dhe dikush do t'i mbuloj këto shpenzime apo këtë kosto. Nëse mund të shtoj shkurt me sa di unë në asnjë vend në rajonin e Ballkanit Perëndimor të gjithë transmetuesit publik kanë të drejtë të mbledhin të hyra përmes reklamave. Këto reklama do të dallojnë nga shtetin në shtet, sa përket kozgjatjes, ka kuota për atë kohën prime, për kohën me të kushmëria është më e madhe, po siç e tha Borisi, nuk ka standard në nivel të BE-s që rregullon këtë dhe ju duhet të gjeni atë balancë në mes të nevojës për të gjeneruar, për të krijuar të hyra nga reklama dhe po njëtën kohë për mos të
rrezikuar, do thotë faktin që marrin para nga shërbimi publik. Faleminderit. Dua vetëm të shtoj se është një diskutim shumë i rëndësishëm sa i përket financimit dhe burimeve të financimit që duhet të diskutohen edhe me rolin e mediave publike, sepse shërbimi publik nuk do të ishte nuk të arritë të plotësonte ato kushtet e veta pak këto burime të financimit dhe kemi programe për minoritete, për fëmijë, për persona me probleme të ndryshme, me dëmtime të ndryshme. Këto janë programe shumë të shtrenjta dhe do të thoya se këto pyetje duhet gjithmonë të shtrohen në kontekst të asaj se çka duhet të ofrojë transmetuesi publik tek shoqëria, çfarë do të ofrojë shoqërisë transmetuesi publik. Faleminderit. Unë deshta vetëm të sqarojmë një situatë cilën e tha para folsi edhe bëni pyetje. Në Kosovë është e limituar, deshta vetëm të sqarojmë se është e limituar çështja domethënë hyrave nga marketingu. Është deri në 10%, në më shumë se 10% marketingu s'mujmë pas në RTK. Kështu që nuk është domethënë ai farë nuk është diçka që i kemi jashtë, edhe pse KPM-ja shpeshherë më shumë të thënë më na rregullu neve, më na kufizu neve se privat, po tash thojmë këtë debat, bëjmë debat pak më vonë. Ideja, më fal, vetë sa për plotësim. Please, we have another 3 minutes, please. Okay. E kemi të qartë që prej formave të financimit edhe në region transmetuese publik janë edhe komunikimet komerciale. Megjithatë, si transmetues publik, mendoj që duhet ketë rregulla strikte thjesht për të dalluar nga një transmetues komercial. Nuk ka logjik dhe arsye që brenda prime time kohës shikueshmërisë më të lartë, për marrë si shembull që transmetuesi publik të vazhdon me komunikime komerciale. Si themi ashtu, le të shpendohet koha se 10% zhvillimit është e vërtetë që është caktuar çfarë kohë duhet bëhet. Dhe kjo mendoj që duhet me u trajtu, sepse një 10% zhvillimit programor ti mundesh me koncentru për shembull në kohën e shikueshmërisë më të lartë. Dhe si transmetues publik komplet mesazhi është komercial pastaj. Për ata po themi që duhet jetë praktik e regulatorëve ose obligimi regulatorëve që këtë rregullohet në formën si që një kategori kushtetuese ka bëjë një rregullim të barabartë të tregut medial në Kosovë. Praktikisht ne kemi pasur edhe ankesa shumë të nga mediat private që një rregullim i tillë i ligjit të RTK-s ka kriju një diskriminim në raport me rregullimin e shërbimeve mediale në Republikën e Kosovës. Prandaj unë po them që duhet regulatorit këtë rënë më aktiv. Edhe unë propozoj që tash ky ligj është në proces të ndoshta admiratimit, tash ligji për të kënë, po duhet thjesht të pranohet roli i regulatorit Komisionit pa art media si kategori kushtetuese për të rregulluar tregun medial. Fjala treg medial natyrisht që nuk e përfshin edhe çështjen e komunikimit, se pikërisht për këtë ne flasim sot, sepse është një ndikim shumë i madh i reklamës, edhe të audiencës edhe të zhvillimit si biznes. Ideja është ne fatkeqësisht ndoshta duhet ta kemi financimin e RTK-s nga ana reklamave. Po si shqetësimi jonë është që RTK-ja duhet ta ketë një buxhet të qëndrueshëm ku nuk do të jetë fare varur nga bizneset dhe komunikimet komerciale që i ka. Domethënë kjo është poenta. Nuk ka asnjë diskutim dhe ne jemi për ta pasur një qëndrueshmëri financiare transmetuesit publik, nuk diskutohet. Është sfida edhe për ne si regulator. Sepse sa për informim, obligimet e Radio Televizionit Kosovës natyrisht nuk përjashtohen në raport me obligime të tjera. Dhe ne si institucion kemi pas shumë probleme me RTK-n sa i përket pagesave të taksës për licencë dhe gjobat të cilat janë shqiptuar më herët si rezultati i disa shkelje të caktuara. Dhe rrjedhimisht është shumë keq se nëse ne një gjobë si institucion e shqiptojmë dhe transmetuesi publik që i çdo të jetë nivelin më të lartë mundshëm nuk e ka për shembull mundësinë që ta bëj pagesën e asaj tarife, domethënë se gjobës të caktuar. Domethënë është shumë keq për neve si institucion që transmetuesi publik është në këtë gjendje financiare. Po megjithatë mendoj që të komunikimet komerciale duhet ta kemi në rregullim më adekuat, më strikt dhe autoritetit duhet të pranohet jurisdiksioni edhe mbi transmetuesin publik. Është e vërtetë që RTK-ja është transmetues publik ka ligj të veçantë. Megjithatë mandatin që e ka me ligj i raporton Kuvendit Kosovës sa i përket ushtrimit ose plotësimit misionit saj, ndërsa sa i përket rregullativës dhe obligimeve të tjera duhet t'i raporton institucionit Komisionit pa art media. Okay. Thank you so much. This is very relevant input from the Faleminderit shumë relevante nga regulatori i pavarur i media. Do të kemi kohë të diskutojmë të gjitha këto aspekte gjatë ditës. Do të bëjmë një ndryshim të vogël
pas pauzës e kafës, së pari do të dëgjojmë zotin Shala që do të flasë për përvojët e RTK-s, nevojët financiare, nevojët për përkraje financiare. Dhe do të kemi edhe po ashtu zotin Nejt Hasanin nga Komisioni Parlamentar për Media, që do të në familiarizoj. Por para kësaj, le të bëjmë një pauzë kafe dhe mandej të vazhdojmë diskutimin. Okay, welcome back. We are going to continue discussion. First of all, we are going to hear General Manager of Radio Television of Kosovo, Mr. Mentor Shalja, who is going to explain to us the background experience of RTK when it comes to financing, its impact to development of the RTK, also to his insight on existing legal provisions that are in the pipeline now, and what are the needs for proper financial assessment of financial needs of RTK. Mentor, floor is yours. Faleminderit, Vojo. Unë fillimisht domethënë këtë fjalimin tim do të përqendroj te historia e financimit të RTK-s, për shkak se RTK-ja mendoj që kemi disa forma të financimit që janë bën ndër vite, prej themelimit të RTK-s edhe deri tash, dhe kemi një përvojë të madhe, mund të them, e cila në fakt mund të merret si forma të krahasimit brenda vetë RTK-s, pa u nisë te Transmetues tjerë ose forma tjera praktikat që janë vendet e Bashkimit Evropian ose në rajon. Domethënë RTK-ja i ka ndahet në 3 periudha, domethënë sa i përket formës të financimit, është periudha e UNMIK-ut, domethënë prej themelimit deri në vitin 2001, kur RTK-ja është financuar kryesisht nga donacione, për shkak se ka qenë themelimi dhe ka qenë nevoja urgjente për me e funksionalizu radio-televizionin e Kosovës. Ndërsa prej vitit 2001, RTK-ja bëhet me ligj nga kuvendi i atërshëm i Kosovës, ku parashihet ligji i parë, domethënë miratuar nga kuvendi i Kosovës për radio-televizionin e Kosovës, e parasheh formën e financimit të drejtpërdrejt nga qytetarët përmes faturave të energjisë elektrike, dhe tarifa ishte 3.5 euro për një orë elektrik. Kjo formë e financimit u përcjell edhe në ligjin pastaj të miratuar në vitin 2006, dhe mund të them se kjo ishte periudha më e mirë e RTK-s, pasi që kishim një financim të drejtpërdrejt nga qytetarët, dhe të hyrat përputheshin me kërkesat dhe nevojat e radio-televizionit të Kosovës. Kjo formë e financimit zgjati deri në vitin 2009, kur gjykata kushtetuese pas ankesës së një qytetari, një pensionisti, mori vendimin për suspendimin e kësaj forme të financimit, duke kontestuar vetëm lartësinë prej 3.5 eurove, por jo edhe formën e financimit siç është interpretuar vazhdimisht gjatë gjithë këtyre viteve, mendoj që është interpretuar gabimisht. Gjykata kushtetuese në atë kohë pa kërkuar nga Kuvendi i Kosovës si themelues, si brenda një periudhe 3 mujore, të gjejë zgjidhje për çështjen e ngritur. Por kjo nuk ndodhi as për 3 vjet tjera, derisa u miratua ligji i RTK-s në vitin 2012, i cili ligj ende është në fuqi. Vendimi i gjykatës kushtetuese ishte goditja më e madhe për RTK-n, e cila për 9 vite me radhë na ka shkaktuar shumë telashe në funksionimin e radio-televizionit të Kosovës. Në vitin 2012, me ligjin e ri, Kuvendi gjeti një zgjidhje të përkohshme 3 vjeçare të financimit, që ishte 0.7% e buxhetit të Kosovës, pa të hyrat e privatizimit, të hyrat komunale dhe disa të hyrat tjera. Dhe kjo formë e financimit vetëm sa rëndoi situatën në RTK, pasi që ishte një buxhet shumë më i vogël se sa i me parapagim direkt nga qytetarët dhe vështirësoi funksionalitetin e RTK-s. Madje në vitin 2012, kur kjo formë financimit hyri në fuqi, domethënë Qeveria e Kosovës e shkurtoi buxhetin, domethënë edhe nga ato të hyra që i kishin parapa me projeksionin për vitin 2012, e shkurtoi për 2.7 milion euro, e cila pastaj RTK-n e futi në borxhe të mëdha që sot asaj dite hala i vujnë pasojat e asaj situate. Edhe pas 3 vitesh nuk u gjet zgjidhja financiare. Partitë politike nuk kishin asnjëra të gatshme që të votonin një ligj i cili do ta rikthente gjendjen e mëpashme të financimit direkt nga qytetarët, pasi që friksoheshin se do të humbnin votues, ishte kjo frika që ende vazhdon të jetë
prezente në tek partitë politike, që në një farë forme për partitë politike është e kuptueshme se secila parti nuk dëshiron që t'i humbë votues të vet, por unë mendoj që nuk është, në fakt, nëse ishte bërë një sqarim më i madh tek publiku, besoj që nuk do të kishte pas asnjë problem në këtë formë. Dhe sot e kësaj dite RTK vazhdon të financohet me ndihma nga buxheti i shtetit. Në fakt na marrim ndihmë nga buxheti i shtetit. Ne çdo vit e dërgojmë projeksionin buxhetor me real, i cili, domethënë, do t'i përmbushte kërkesat dhe nevojat e transmetuesit publik në kuvend. Mirë po, sigurisht ndarja e buxhetit bëhet nga qeveria dhe gjithmonë buxheti për RTK vendoset pa i marrë parasysh kërkesat dhe nevojat reale që i ka RTK-ja. Prandaj dhe kjo forma e financimit nga drejt për drejt, nga buxheti i shtetit, është një formë jo e mirë, është një formë e cila varet drejt për drejt nga shumë faktorë. Faktori i parë mund të jetë buxheti i vogël, ndoshta edhe vetë i buxhetit të shtetit, dhe kërkesat e mëdha edhe të fushave tjera që janë. Dhe forma tjetër është që me këtë formë të financimit drejt për drejt nga shteti, pastaj krijohet një raport jo i këndshëm mes partive politike, kur po them partive politike, po flas kuvendit, se cila partitë politike e përfaqësojnë kuvendin, dhe transmetuesit publik. Kështu që në vitin 2013, dhe sot do të thotë ne financohemi nga kjo formë e cila po na shkakton jashtëzakonisht të lashe të mëdha. Po pavarësisht kësaj ne është dashur të zhvillohemi. Dhe pavarësisht domethënë obligimeve që i kemi përmbushur, siç ka qenë hapja e kanalit të dytë në gjuhën serbe, cili ka qenë edhe obligim kushtetues, edhe ligjor, edhe me pakon e atisarit, neve na është premtuar që do të rritet buxheti RTK-s atë kohë. Është premtuar që me hapjen e këtij kanali do të rritet buxheti, për shkak se është një obligim. Ne hapëm kanalin, por asnjë cent nuk është rrit në buxhetin e RTK-s, dhe sot e kësaj dite ne RTK2 funksionon me 24 orë program, me të njëjtin buxhet ose me një pjesë të buxhetit të RTK-s që është nda për këtë kanal. Gjithashtu, ne duke qenë se jemi në pjesë dhe jemi në një konkurrencë mediale, jo vetëm në Kosovë, po edhe më gjerë, si transmetues publik, edhe në rajonin më gjerë, po gjithashtu edhe për diasporë, për shkak se Radio Televizioni i Kosovës audiencën shumë besnike ka në diasporë, e ka një audiencë jashtëzakonisht madhe, ne vendosëm që të zerohemi edhe me kanale tjera, siç është RTK3 dhe RTK4, pavarësisht që ka pas shumë kritika, se pse ne po zerohemi, mirë po ishin kërkesat, ishin nevojat që ne të zerojmë hapësirën tonë programore në mënyrë që shikuesit të kenë mundësi sa më shumë të kenë programe, edhe në mënyrë që na të kemi hapësirë që ta përmbushim misionin tonë, cilin e kemi me ligjin e RTK-s. Kemi 4 shtylla, të cilat ne këtu dallojmë me transmetues privat, si ne i kemi disa obligime ligjore të cilat duhet i përmbushim, derisa transmetuesit komercial nuk i kanë ato obligime. Gjithashtu kemi zhvilluar jashtëzakonisht shumë, se prap duhet të ecim me trendet nëse dojmë të kemi ta mbajmë shikuesin, ta mbajmë publikun. Edhe mendoj që kjo edhe ka mbajtur publikun, këto zhvillime të cilat i kemi bërë vet pa asnjë ndihmë ose pa asnjë rritje të buxhetit. Kemi zhvilluar jashtëzakonisht shumë median online, e cila është në trend dhe e cila në fakt është tash gjitha mediat po shkojnë drejt internetit dhe medias online, dhe funksionimin e brendshëm të RTK-s, dhe do të tërë këto vite ne funksionojmë me buxhet emergjent, i cili nuk plotson as për sa afërmi nevojat të RTK-s. Me draft ligjin e ri, tash është një shpresë që me draft ligjin e ri, i cili është në proces të miratimit, më në fund është gjetur një zgjidhje. Dhe kjo zgjidhje nuk është zgjidhje që është shpik nga do të thonë kuvendi ose nga ne si shoqëri civile ose si media, po është një zgjidhje e cila është marrë nga shumë praktika
Po ndoshta edhe nga vetë praktikat që i ka pas Radio Televizioni i Kosovës, se na i kemi kalu këto fazat, i dim që është me parapagim, i dim që është me buxhet shtetit, i dim që është me ndihma sociale, se edhe në kohën e Unmikut me ndihma sociale kemi punuar. Edhe tash jemi me ndihmë. Na jemi në fakt si rastet sociale. Ne varemi sa na ndahet buxhet neve dhe na sakt nuk e dim çka duhet me projektu për vitin e ardhshëm. E kemi të pamundur me ndoshta kemi shumë plane, po në fakt në fund vitit neve na shkurtohet buxheti, do thotë ka që kene na absolutisht nuk mund t'i përmbushim ato plane cilat i kemi para po. Me draft ligjin e ri është zgjetur një zgjidhje që mendoj që është zgjidhja më adekuate për edhe një zgjidhje që do të garantonte një financim stabil, një stabilitet financiar për një periudhë më afatgjate. Dhe do ta stabilizonte pak a shumë RTK-n. Pagesat direkt nga qytetarët, që është parashihet tash me draft ligjin e ri, edhe tarifa prej 2.5 euro, në fakt tash është përmbushur ajo kërkesa e gjykatës kushtetuese, se kjo ka qenë kërkesa e gjykatës kushtetuese në atë kohë, që kontestohet niveli i lartë i pagesës. Kjo ka qenë, edhe kjo është vendimi i gjykatës kushtetuese, dhe tash kjo është në farë formë është përmbush ajo kërkesa e gjykatës kushtetuese që ka qenë atë kohë. Është 2.5 euro, me 2.5 euro sigurisht që prej 2009 dhe i tash janë 9 vjet, dhe sigurisht që ka edhe inflacion dhe në vend se ndoshta i çdosh të rritet kjo tarif. Po ne si RTK jemi pajtu që jetë kjo formë, nëse ka edhe forma tjera cilat do ta përmbushnin këtë, për shkak se vetëm me formën 2.5 euro ka parapagimi është pamundur prapë të funksionohet. Po edhe 0.4% nga buxheti i shtetit për projektet që janë me interes nacional, që këtu hyn ndoshta festivali për këngën e Eurovizionit, ndoshta janë ngjarjet e ndryshme sportive ku Kosova prezantohet si shtet ose është me interes nacional dhe ngjarje tjera cilat janë me interes nacional, dhe një pjesë, një përqindje nga forma e marketingut, unë mendoj që është forma më adekuate e mundshme për kohën dhe për një periudhë më afatgjate se që ka qenë deri më tash. Kjo formë e financimit do të siguronte edhe investime më të mëdha teknologjike, për shkak se shohim çfarë zhvillime të shpejta teknologjike kemi, me çfarë hovë të shpejt po bëhen dhe ndoshta brenda sa të bëhet në investim, ndoshta brenda 2 viteve duhet të updatetohet ai investim me teknologji të reja. Në mënyrë që të jemi sa më afër shikuesit. Ne në pamundësi, tash duhet t'i them disa detaje që janë të rëndësishme, ne në pamundësi të buxhetit, domethënë në pamundësi të financimit ose të mjeteve financiare, ne kemi zhvilluar edhe formën e raportimit live, raportimit drejt për drejt, ose edhe realizimit të kronikave ndryshme, emisioneve ndryshme me celular, me telefona mobil, e cila në fakt në rrethona normale nuk ishte ndodh në atë mas që na sot e përdorim. Mirë po për publikun është më rëndësi ta ketë programin dhe ne kemi menduar te publiku pavarësisht të lasheve cilat i kemi pas. Gjithashtu gjithashtu programet kualitative për cilat shpesh ka debate, kritika janë të mira, si janë të mira, duhet me ditë që kushtojnë, janë shumë të shtrejta. Nëse dojmë të kemi programe të mirëfillta kualitative, që shmerremi shembull shpeshherë, mu më thojnë njerëz, pa ki pa BBC-a, çfarë programe i ka, ki pa që shonë janë në RD-n CDF, po sigurisht që i kanë ata, se ata i kanë buxhetet miliardshë dhe ata e kanë shumë lehtë të investojnë, po për ne është e pamundun, ne e dim çka dojmë, saktë e dimi, kemi të gjitha projektet, si projektin e digitalizimit, si projektin e digitalizimit rrjetit, projektin e digitalizimit produksionit, digitalizimin e arkivave, të gjitha projektet i kemi të gatshme, i kemi plan programin e gatshëm, saktë e dim ku po dojmë. Këto projekte i kemi me vitet tona të gatshme. Mirë po është e pamundun të realizohen pa një formë financimit. Me këtë formë financimit besoj që do të mund të bënim një dinamik të investimeve, një dinamik të zhvillimit dhe besoj që për një periudhë të shkurt, 3-4 vjeçare RTK do t'i përmbushte të gjitha këto obligime që i ka, sidomos pjesën e digitalizimit të këtyre 3 komponentave që i thash, po ndoshta nesër pas nesër edhe objektin e RTK-s për cilin gjithë e dim se në çfarë kushte funksionojmë. Ne sot funksionojmë nëpër garazha. Ne është dashur pamundësi prapë të financimit, pamundësi të hapësirave, garazhat e veturave, të makinave,
ne i kemi adaptu në studio televizive. Dhe sot ju, shumica për ju shkeni qenë ato studio dhe sheni ku funksionojnë. Po, për ne ka qenë më rëndësi publiku. Publiku tjetë i kënaqur me përmbajtjen, edhe publiku t'i ofrojmë sa më shumë përmbajtje, pavarësisht kushteve, rrethonave të cilat funksionojnë. Unë nuk isha dësht më shumë që të, për shkak se jam më interesuar të nxitë debatet, flasim me pyetje përgjigje, po vetëm deshta të tregoj këto 3 format e financimit cilat i ka pas RTK-ja dhe RTK-ja ka një përvojë. Dhe nuk jemi të paprgatitur nëse nesër hymë me formën e financimit nga parapagimi. Jemi të gatshëm si në aspektin teknologjik, po jemi të gatshëm edhe në aspektin e funksionimit të përvojës që kemi edhe me këtë formën e re të financimit. Faleminderit. Thank you, Mr. Shalja. Frankly speaking, knowing the situation in all of 6 countries of the region, we are one of the rare countries where nga vendet e para public services që shërbimet publike televizive thonë se ky potencial duhet të jetë i mjaftueshëm për zhvillimin, për nevojat zhvillimore sigurisht. Ka hapësirë për mendimet e tjera, për pyetje përgjigje. Nëse keni ndonjë pyetje për zotrin Shalën për këto mënyrat e financimit, fjala është për ju lutem. Kam një pyetje më shumë për këta ndërkombëtarët, këtë çështjen e vendimit gjykatës kushtetuese. Më duket mu që e kanë interpretuar sipas shefit se ai ka qenë vendim për një qytetar. Po sikur ka qenë rasti imunitetit një deputetit që na kanë heq krejt imunitetin, se ndoshta këta ndërkombëtarët nuk e dinë që na jemi, domethënë, për një libër të Genisit, Kosova edhe si parlament është i vetmi vend në rajon që deputeti nuk ka imunitet. Dhe gjykata kushtetuese pa drejtësisht ka ndërhyrë në radio televizion të Kosovës vetëm për ta shkatërruar. Se ka qenë për një qytetar vendimi, jo për ty, këna është kështu apo jo? Vendimi ka qenë me ankesën e një qytetari. Një qytetar ka po një ankesë dhe është marrë një vendim, po jo vendim për me ndalu formën e financimit që ka qenë përmes parapagimit, po për nivelin e lartësisë së pagesës. Ai është anku se po pagun shumë për RTK. Edhe është shtrajt 3.5 euro. Ekziston vendimi, kush do me pa sigurisht që mundet me marrë për gjykatës kushtetuese. Dhe gjykata kushtetuese ka kërkuar nga kuvendi që me e gjetë zgjidhjen, kuvendi me gjetë zgjidhjen me zbrit tarifën. Nuk ka pas vullnet deri sot, nuk ka pas vullnet për gjetjen e zgjidhjes ose rregullimit të kësaj forme, edhe mas kësaj situatë. Edhe një çështje e cila ende interpretohet se nuk ka informacion të mjaftueshëm. Gjykata kushtetuese ka dërguar vendimin në RTK që nuk është lëndë e gjykatës kushtetuese çështja e financimit të RTK-s. Nëse dikush sot thotë që nuk mundet kjo formë se e ka ndërprer gjykata kushtetuese, është gabim. Gjykata kushtetuese nuk e ka fare lëndë këtë çështje, e ka mbyllur rastin. Rasti është i mbyllur për shkak se kuvendi nuk ka zgjedhë zgjidhje, ka pas afat s'ka zgjedhë zgjidhje dhe është e mbyllur si çështje. Ata kanë me vendim. Na e kemi vendimin e gjykatës kushtetuese. Kështu që absolutisht nuk ka asnjë telashe ligjore kjo formë e financimit e cila është tash. Dhe mendoj që është një prej formave e cila praktikohet në shumicën e vendeve të Bashkimit Evropian, po edhe në rajon. E kam edhe pyetje shtesë, po du me qenë shumë konkret, tash po flas, po menoj si suedez, po flas shqip. Po flasmi për shkak të EBU-s, me ditë që në çfarë gjendje është televizioni publik. Një pyetje hipotetike. Po të respektohej e drejta e autorit, që respekton BBC-a, ZDF-i, televizioni suedez. A kish me falimenturë të këja, sepse drejta autorit, kur transmetohet një film, kur shohet një këngë, duhet autorit me shku paret në konto. Ashtë edhe kjo një sfidë shumë e madhe e televizionit publik që kuvendi as nuk e den, as ka idenë për këte, as ata që përcaktojnë buxhet, s'po flas për ty kryetar të e den, po 90% nuk e din. 90% deputetëve dhe qeveritarëve të Kosovës nuk e din me çfarë kosto duhet me u prodhu një program televiziv. Çështja e drejtave të autorit është rregulluar me ligj në Kosovë dhe janë 2 agjenci cilat rregullojnë këtë çështje edhe në fakt bëjnë marrëveshje me Transmetues. Ne kemi një marrëveshje me agjencinë e cila merret me drejtat audio, që është APIK-u,
dhe ne paguajmë një tarif paushallëse fikse vjetore për drejtat e muzikës, se cilën lloj muzikës cilën e përdorim në RTK. Kjo dikon është për momentin është një tarif 30.000 euro vjetore, mirë po me tendenca që më rrit çdo vjet, do të mendoj që brenda 3-4 vjet e kam shkuar 300.000 euro. Ata kanë më rrit, siç ashtu e kanë bolizin. Drejt auto, ndërsa e kemi një tjetër kompani, Vapik, e cila në faktisht desht mi kthy ato mjetet të RTK për produktet cilat të RTK, të Transmetues në përgjithësi, për produktet e tyre. Produktet tona që ne i transmetojmë, që i marrin kablorët duhet me pagu për produktet tona, për shkak se ata marrin mallin e Transmetuesve Publik dhe me mall tonin ata përfitojnë. Kështu që është ligji i cili rregullon këtë punë, po i cili nuk po zbatohet. Në këtë pikë nuk zbatohet, për më na i kthy parë, më na i morë zbatohet, po më na i kthy nuk po zbatohet. E këtu ish dashur KPM-ja me lut rolin e vet. Derisa KPM-ja më shumë ish dashur më morë me këtë punë, se më morë me punë më shumë do të më dhanë reklamare të kësa transmetuesve privat. Unë mendoj se kjo është desh me qenë puna kryesore. Për shkak se këtu kemi një qarkullim pastaj të mjeteve, edhe është një farë stabiliteti se ti jep mjetet, po të kthehen ato mjete. Tash a kthehen më shumë më pak, është çështje e produktit që na e prodhojmë vet, është produkti jonë. Thank you, Mentor. There is a question the gentleman wanted to work. Please get it to limited 2 to 5 minutes. 2 deri në 5 minuta, sepse dëshirojmë të bëjmë interaktivitet dhe sa më shumë njerëz të marrin fjalë. Për fjalën edhe faleminderit shumë për organizimin e kësaj konferencë, edhe se shumica prej neve që sot diskutuam ose tjera ditë, kjo konferencë është pak e vonuar, i shkon mirë pak më herët, i shkon për shkak se na si komision parlamentar dje e kena dërgu për në seancë ligjin për RTK-n që ka për Transmetuesin Publik që ka shumë mos pajtime në komision, po ajo që unë mendoj që sot është interesant me diskutu sot këto është ato që i tha edhe mentori, po mentori na i boni një përshkrim qysh o kanë financimi i RTK-s dhe i tash, edhe shumë drejt e tha që mendoj që me që 2 euro e gjys sot që është caktuar në atë ligj, zgjidhet problemi i RTK-s. Kjo është sipas mentorëve, sipas RTK-s, qysh ata e shohin që mund më bëj zgjidhje. Mirë po. Unë edhe fillimisht kur kena nis këtë projekt ligj, e kena diskutuar shumë formën qysh kena më shku. Pse? Ka pas probleme të RTK-s. Janë 3 probleme që edhe në një farë formë i cekës së gjatë fjalës mentori tha kështu, është zgjedhja e një zgjidhjes të financimit të RTK-s në afat gjatë, digitalizimi edhe prona, që asnjëna prej tyre nuk rregullohen me çit projekt ligj, çysh është sot. Edhe se do të thonë që ky projekt ligj ka më kalu, se ka më shku në lezim të parë, lezim dytë, unë mendoj personalisht që ky ligj nuk duhet më kalu. Ky ligj duhet më kthyer edhe një herë prapë në komision turnin. Pesho prezent sot e kena këtu edhe një përfaqësues prej Komisionit për Buxhet. Ne kena pas një takim. Edhe veç një takim e kena pas, ma shumë s'kena pas të përbashkët, që paka shumë i na pajtu me shumë sene që i kena diskutu aty, po nuk kena vazhdu më diskutim tjetër. Propozimi juni ka qenë që i lëvizjes dhe vendosje, ka qenë që të bëhet një skanim i gjendjes të RTK-s, para se me caktu vlerën e buxhetit, tani formën qysh me inkasu, e ne të më dhe më herët që ka formë i direkt ose indirekt, për shembull ajo forma mikse mendoj që është për fillim më konë forma më e mirë mikse, ashtu edhe kena pas propozuar në fillim. Në RTK, në qëtë formë sot, qysh ka më konë që këtë formë e financimit, në këtë projekt ligj nuk ka me has problemet të qytetarët. Pse? Se ka shku në formë arbitrare është vendos kjo. Sot e ka buxhetin ta zonë 12 milion euro RTK-ja, ose sa ka mundet më në ka du dikush, po me gjosë që atyër t'ikun, rrëth 12 milion euro, edhe na kena kalkulu, qëtë 12 milion euro, e kena kalkulu me vlerën sa do të mja morë qytetarëve. Tjetra, arsyën pse është bo këj leqë, ose këj projekt leqë, pse është fillu, o konë kryesoria, o konë që do të me pavarësurë të kënë, se po ka ankesa që partit në pushtet e kanë të kapër RTK-n. Vetë fakti që o thonë qështu, kjo pranohet që ka ndikim partit në pushtet kanë ndikim në RTK edhe
ka pas nevojë me çkap. Mirë po, në çit formë që shton na të kapër e shtim popullin direkt me pagu RTK-n. Mendoj që o dosht një ekspertizë, edhe ato e kena kërku që ose një kompani vendore, ose një kompani ndërkombëtare që vjen, e skanon gjendjen në RTK, e këshyr, e banë përshkrim të venit punës, si cili që punën aty, përshkrim, ta dim kush, çka punën, në fund na jep edhe një opcion, qysh mëna me dal prej krizës, e tek atëherë kishmi vazhdu në legjë, edhe si shkon problem. Na jena për me bo një zgjidhje për RTK-n, po ju në që të formë në mënyrë arbitrare me morë edhe unë menoj që ka me pas probleme për këtë projekt legjë. Nuk ka mundësi me kalu kështu, se i taksojmë qytetarët në mënyrë të pa drejt. I taksojmë pa e ditë ata qysh është RTK-ja edhe qka do të na do të që para leximit parë, ose gjatë leximit parë, do të me diskutu se cili deputet në kuvend, që ky ligj është hartu për neve, për komisionit tonë. Nuk o konë ligj i qeverisë që e ka pru qeveria dhe me kry. Na o doshti, ja me po mirë që të ligj e mos me po heq. Faleminderit. Thank you so much. Let me formally explain on behalf of the project that të shpjegoj nga ana e projektit diskutimi në këtë ruezë të rumbullakët kemi bërë në Maltëzi, në Macedoni dhe në Kosovë për shkak të këtij procesi legislativ që është duke ndodhur. Ju keni të drejtë, ndoshta do duhet të organizoj edhe më herët, por ka qenë fatkeqësisht ishte pamundur një gjë e tillë, po është më lejnë të t'ju tregoj se pajtuam plotësisht se janë disa hapa logjik ekzistojnë. Do thotë nevojit të bëhet një vlerësim i nevojave për financim për të ditur se sa para nevojitën. Për ta bërë këtë duhet të ketë një strategji të qartë të RTK-s me objektiva strategjike dhe në bazë të kësaj edhe stafi mandej nevojshëm dhe teknologjia që nevojitet edhe të gjëra komponente tjera. Po vazhdimisht është ky proces shumë shpesh në vendet tona proceset merren përsipër nga politika, po është një koment i vlefshëm që shtruat ju. Përshëndetje për gjithë, edhe unë sigurisht që ndije mirë që jam sot në këtë konferencë dhe ndoshta nuk është vendi ku na duhet me bo polemika si deputet, megjithatë duhet me paraqitë edhe opinionin tjetër sepse kolegu im nga vetëvendosja e tha që nuk ka me kalu edhe realiteti është që na në komision po e përsëris nuk është që gjithmonë pajtohemi për ligje, mirë po nuk kërkohet gjithmonë me pas një konsenzus sepse na jena politikanë edhe vendosu me votë. Mendimi ynë përkthehet, materializohet në votë, kështu që dje realisht në pareme kemi kalu ligjin e ri, sepse u bënën 3 vite të fundit, do më thonë që diskutohet në tavolinën e Komisionit për Administratë Publike, një ligj dhe na si deputet, shumica jena të njëjtë që jemi në komision, nuk kem në gjendje s'patëm fuqi për me çu për para. Do më thonë, edhe njëra e përsëris nuk mendoj që si deputete që sillet bota rreth transmetuesit publik, po megjithatë një pjesë e obligimi si deputet të këtij komisioni e kemi pas që 5 vitet e fundit ku është prezent edhe partia e kolegu tim, Valoni, që tani e thot që ky ligj s'ka me kalu. Realiteti është ekspertiza hiç na ka mungu. S'kena lënë vend në rajon pa shku mi pa qysh janë transmetues publik. Pra që to s'munu me thonë që e kena pas mungesë, sepse kena pa lloj-lloj versione. Pra edhe modelet e njëjta që kanë për afërsisht kriteret e njëjta edhe me popullat, edhe me zhvillim ekonomik në rajon. Nëse na dojna me gjetë arsyetim për mos me kalu një ligj politik, na gjojna sa dojna, sepse kur nuk është i përsosur një projekt ligj, ka nevojë gjithmonë ndryshu. Por nëse na kena vullnet me zgjidh një problem, me bo një institucion me një ligj qëndrueshëm, që ka nevojë me pas një financim qëndrueshëm, e thanë edhe zotrit këto që i ndëgjum, pra na mundu me isë për para, sepse prej kalimit në parim, ligji ka mundësi me pas ide të reja dhe mu amandamentu, edhe na kena mundësi me shqyrtu ato bashkë, do më thonë edhe të kolegëve tjerë. Normalisht që na kena obligim si deputet, bashkë me Komisionin e Pavarur për media, që të kujdesim edhe për mënyrën se si mbijetojnë operatorët privat në vendin tonë, televizionit, është e vështirë, sepse e dina me zhvillim ekonomik ku qëndron Kosova dhe sa vështirë kanë
mi mbajt ata punëtor, herë do me thonë, e dim që televizionet private edhe nuk i paguajnë me mujtë tonë, edhe këtu është një lloj, nëse e them pak ma botë, është edhe një lloj xhelozie sepse ata mendojnë që transmetuesi publik pi merr paret e gatshme. Edhe për këtë arsye na kena nevojë me kërku shumë a shumë kualitet për transmetuesit publik. Njëkohësisht, unë mendoj që KPM-ja e bën punën e vet sepse duhet me kërku përgjegjësi prej transmetuesit publik, por edhe na duhet me shiqu mënyrën se e përdorin këta financimin edhe kena me kontrollu këto si deputet. Po kjo nuk është justifikim për mos me jes ligji, sepse gjithmonë ka arsye me lyp ekspertizë ma shumë. Ju lutem që të mbylli unë këtë pjesë, të nderuar përfaqësues të IBU-s, ju që ju kemi sot këto si ligjërues, na jep një shembuj, disa shembuj të vendeve në rajon, se si ata e rregullojnë transmetuesin publik financimin, sa është buxheti, me shifrën nëse ka mundësi, sepse na e fat në ligjin e ri e kemi 2.5 euro, ku i kemi largu disa kategori sociale kogja shumë. Mirë po ashtu mos harroni me na dhon shembuj edhe sa e kanë ata marketingun, sepse kur ju në përshtypje në Kosovë dhe disa nga kolegët e mi këto, që transmetuesit tjerë publik e kanë ndalume, pra nuk është ndalume, unë e kam përcjell ligjet e krejt transmetuesve publik në rajon, sepse u bënën 10 vite që jam deputete edhe 10 vite jam në njëjtin komision. Një farë forme kom specializu këto punën që funksionon transmetuese. Normalisht që kena kohë me ndëgju edhe nesër edhe sot idetë e reja, unë ju falenderoj për këto ide deri tani që i dhatë. Thank you so much. The lady member of the parliament wanted Faleminderit shumë. Zonja nga parlamenti kërkoi shembuj nga shembuj të financimit të transmetuesit publik në rajon. Po faleminderit shumë se pare të përgjigjem në pyetjen e deputetës. Ju keni të gjitha shifrat dhe krahasimin e atyre shifrave në raport se sa është tarifa në rajon dhe nuk mendoj se duhet të shikoni vetëm në rajon. Sigurisht, rajoni ka edhe pashtu probleme të veta dhe ju duhet të shikoni përvoja për shembuj me pozitiv në vendet të tjera, jashtë rajonit. Dhe unë dëshiroj që do të rikë vëmendjen e juaj në 3 fakte. Së pari, dhe kjo është detyrime profesionale që të ju tregoj se prezantimi i drejtorit të përgjithshëm për të tashmen dhe të shkuaren ka qenë ishte një prezantim perfekt dhe me të vërtet ka prekur ato problemit bazë dhe unë jam i përfshirë në Kosovë që nga themelimi i RTK-s dhe e di që EBU-ja ka ndihmuar në këtë format dhe kam pasur rastin dhe privilegjin që nga njëherë dhe me zotin Adem Demaçi të ulëm në bordin e RTK-s për 6 vite dhe gjeneza e problemeve këtu dhe sigurisht që këtu janë të ndërlidhura jo vetëm me RTK-n, por edhe me mjedisin politik dhe mjedisë të tjera dhe kjo është mirë që ta kem parasysh. Blokimi i tarifave të licencimit ka qenë vendimi i parë i gjykatës kushtetuese të Kosovës dhe ka qenë unik dhe ka qenë shumë urgjent do që të jetë vendimi i parë dhe kemi vendosur që do të ka pas edhe përfshirje politike, ndikim politik në këtë dhe ka filluar mandej një erozion i historisë së suksesit të RTK-s sepse pa prit mas financimi e RTK-s u largua dhe shumë dyrhyre politike u bën doli në pa dhe mendoj se është detyra juaja, është detyra e shtetit dhe parlamentarëve dhe unë llogaris në juve që në fund të themeloni të krijoni një mjedis për mundësit më të mira që një mjedis ku më të mirë të mundshëm për transmetues publik që të operojnë. Por kjo është detyra juaja që të ruani transmetuesit publik, kjo është një gjë e sigurt. Kudo që shikoni në dokumente dhe rekomandime do të gjeni këto. Unë kam një ndjenjë dhe do të dëshirojmë të ndihmojmë dhe ne jemi këtu për t'ju ndihmuar. Sepse shumë shpesh është thënë se ka shumë puna njës RTK-ja nuk ka pasur nuk ka qenë shumë e qartë, kam dëgjuar prej fillimit këtë
ka pas një mungesë të besimit, sa i përket profesionalizmit në RTK, dhe kjo nuk do të jetë çështje e tillë. E di që kjo është një fushë për gara politike, po ashtu po duhet të përjashtoni nga kjo transmetuesi publik, sepse në aspektin afatgjatë kjo do të ndihmojë vetëm në thellimin e diskusit demokratik. Kur nëse një parti është në qeveri tani dhe herën tjetër vjen një parti tjetër dhe nëse gjithmonë ndryshohet legjislacioni varësisht nga koalicioni i qeverisë, atëherë asnjëherë nuk do të përfundojë kjo. Por unë mendoj se ka detyrime edhe transmetuesi publik dhe do të shprehim drejt për së drejti këto obligime, dhe ajo që ne mendojmë këto është që mungon një strategji e qartë për politikat e mediave në përgjithësi, po ashtu edhe për një strategji për zhvillimin e transmetimit publik. Nuk mund të krahasoni numrin e personave të punësuar apo koston transmetues publik, sepse gjithmonë në të kaluarën ka qenë kështu edhe do të jetë kështu edhe në të ardhmen. Drejtori i përgjithshëm e përmendis se ne të gjithë jemi transmetues dhe në veçanti ata që janë publik janë një udhkryq për të ardhmen. Për shkak të teknologjisë që po zhvillohet shpejt, dhe kjo po na imponon neve rregulla të reja, sepse do të jemi në gjendje të mballavaqojmë dhe të sfidojmë këtu mënyra të reja teknologjike, të cilat po ndryshojnë në mënyrë të përgjithshme organizimin tonë dhe listën e profesioneve për të cilat lista e profesioneve për të cilat do të kemi nevojë në të nesër nuk është e njëjta listë e profesioneve që kemi pas nevojë dje, sepse nevojiten shkatësi të reja, kreativitet i ri dhe për këtë arsye nevojiten analiza bazike se çka po ofron transmetuesi publik në të vërtetë, dhe çka do të jetë në gjendje që transmetuesi publik të jetë në gjendje të ofrojë nesër nëse rregullohen të gjitha aspektet tjera. Pra një strategji e duhur do të zhvillohet dhe duke që të thotë se ne do të dëshirojmë të kemi këtë përmbajtje, dëshirojmë të zhvillojmë këtu fusha të institucionit tonë apo të outputit tonë, dhe duke bazuar në këto ju e kalkuloni koston dhe do të dini po ashtu sakt se cila është lartësia e kostos e tarifes së transmetuesit publik. Dhe është një fakt jo vetëm në rajon dhe me gjerë që ne po diskutojmë, do të po diskutojmë hapur se do të ka shumë, po thonë që ka shumë punonjës, atëherë do të llogaritni se cilët janë ata punëtorë që janë shumë, çfarë lloj punëtorësh janë me shumicë apo me tepëricë. Kjo do të kalkulohet dhe do të jetë një konsenzus kombëtar, sepse kemi nevojë për transmetimin publik, nevojë ky lloj i transmetuesit publik. Edhe mendoj se ka shumë ekspert në Kosovë edhe brenda RTK-s që janë në gjendje ta përcaktojnë këto dhe të cilët do t'ju jepet mundësia që të bëjnë këto përcaktime, dhe do të jetë atëherë edhe mundësi më e lehtë apo detyrë më e lehtë për politikën, që të thotë se tani e dim që 3.5 euro nuk është e mjaftueshme për ata që dëshirojnë të arrijmë, do të ofrojmë edhe mënyra tjera. Por mos harroni që edhe drejtori i përgjithshëm e përmendi tani më se ka ende shumë fusha ku mund të sigurohen mjete apo burime të tjera. Askush këtu nuk po pyet. Dhe Kosova është shumë e zhvilluar në transmetimin kablor dhe të gjithë po paguajnë këtë çastin kablore, por pagesa e transmetimit kablore nuk është asnjëherë problem për askënd. Atëherë pse është problem pagesa e një transmetuesi publik? Do duhet kuptoj këtë antagonizëm. Dhe gjëja e dytë është një pjesë e të hyrave, siç e thamë të drejtë, drejtori duhet të kthehen këto investime shërbimit me transmetimit publik, sepse ju po i shërbeni publiket, pra transmetuesi publik po i shërben operatorëve kablor, po ata nuk po i kthejnë këto investime, nuk po i paguajnë, pra mund të gjenë shumë dyert të hapura ku të hyra shtesë mund të gjenerohen. Dhe kjo duhet të diskutohet hapur dhe unë nuk besoj që ju do të dorëzoheni, sepse sa më shpejt që e keni legjislacionin aq më mirë. Dhe mos e ndryshoni çdo 2 vite. Duhet të jetë një perspektivë e qartë dhe mos harroni
se legjislacioni është vetëm një kornizë dhe ajo do të jetë fleksibile, sepse tani këtyre detve nuk teknologjia po zhvillohet dhe po ndryshon çdo vetë dhe asnjëherë nuk mund të parashikosh se sa kanale do të transmetohen, se gjithmonë do të ketë mundësi për një kanal të ri dhe nëse nuk keni legjislacion fleksibil që ofron hapësirë për zhvillim, atëherë gjithmonë do të ballafaqoheni me problemet e reja. Faleminderit Boris. Mendoj që është koha për ne, sepse ndoshta jo të gjithë pjesëmarrësit janë të familiarizuar me specifikat e financimit të mediave publike. Është një kohë e mirë, moment i mirë për zotin Hasanin që të na ofroj një input apo informacione për këto dispozitat e ligjit të ri që është në proces tani, që ta kuptojmë më mirë cili është lajmi i fundit. Fjala është për juve. Faleminderit shumë. Shëndetje për të gjithë. Shëndetje për kolegë deputet të komisionit. Unë do të flas për ligjin për transmetuesin publik Kosovës dhe dispozita e parë e këtij ligji është qëllimi dhe fushëveprimi që ne kemi marrë si model një nga modelet e Bashkimit Evropian, një shteti i rajonit që është Slovenia. E kemi adaptuar me rrethanat dhe kushtet e Kosovës dhe kemi theksuar që Radio Televizioni i Kosovës është institucion publik i rëndësisë së veçantë kulturore dhe nacional. Radio Televizioni i Kosovës kryen shërbim publik në fushën e veprimtarive të radios dhe televizionit, siç është specifikuar në këtë ligj, me qëllim të përmbushjes së nevojave demokratike, sociale dhe kulturore të qytetarëve të Republikës Kosovës dhe anë mban botës, si dhe gjithë veprimtaritë e tjera në përputhje me këtë ligj dhe me statutin e RTK-s. Në bazë këtij parimi të fushëveprimit të projekt ligjit dhe modelit që kemi marrë nga Slovenia, me adaptimet që kemi bën në fushën që është e ne kemi kërkuar edhe mundësinë e bërimit të financimit, për shkak se në Kuvend Kosovës vazhdimisht është atakuar transmetuesi publik nga opozita, gjithnjë duke u quajtur i kapur si transmetues nga pushteti. Dhe për të ikur ose për të larguar nga kjo, atëherë është kërkuar një pavarësi e transmetuesit publik që të jetë pikërisht ajo që transmetuesi publik të jetë i shkëputur nga një institucion politik, si është Kuvendi, edhe të jetë i pavarur në transmetimin e tij, domethënë të gjitha veprimtarisë të përcaktuara me ligj. Ne kemi ulëmtuar dhe kemi bë vlerësime edhe ulëmtime në për shtetet ndryshme për çështjen e parapagimit. Kemi qenë në Maltëzi, në Shqipëri, kemi qenë edhe në Itali, e kemi pa vlerësimet si i kanë mundësitë e parapagimit, dhe ato mundësi kanë qenë ato që ne kemi kërkuar dhe jemi në pajtim, po varësisht për vendit, për shtetit edhe mundësitë buxhetore kanë qenë të ndryshme. Ta kesh një buxhet për 3 miliard euro është ndryshe një financim dhe një transmetues publik, po ta kesh një buxhet me 700 milion, 1 miliard e gjys, është një tjetër mundësi, po ashtu e veprimtarisë. Ne kemi menduar po ashtu në këtë projekt ligj që fillimisht jemi dakorduar gjithë, përveç çështjen e parapagimit, që nuk kemi pas një dakordans me antarët e komisionit, me pozitë dhe opozitë, të gjithë të tjerët kanë qenë pjesë e pajtimit. Është kërkuar që edhe veprimtaritë ekonomike si të ketë RTK-ja, domethënë si formë e rritjes buxhetit, po është kërkuar po ashtu edhe nga themeluesi, nga Kuvendi, si institucion themelues që e ka themelu këtë televizion, transmetues publik, dhe ta ketë 1% vetë pagesë pikërisht ato që u përmendën për komunitetet e ndryshme, për veprimtari të rëndësisë të veçantë që janë, dhe bërimet tjera që përfshin botimet e tjera. Ne kemi kërkuar po ashtu edhe kur kemi marrë parasysh taksën që e kemi vendosur ose 2.5 euro, që u tha nga përfaqësuesi i opozitës që na nuk kemi pas asnjë skanim, asnjë vlerësim. Unë e them që kemi pas skanime dhe vlerësime, pikërisht kemi pas sepse në bazë buxhetit Kosovës është përcaktuar një përqindje e cila mirret për financimin e transmetuesit publik.
Edhe ajo përqindja është me 4%, 0.4% e buxhetit Kosovës, edhe kjo është e vlera që është kalkulu që ka arë në 2.5 euro për me mujtë me mri këtë kohët. Prandaj, është një skanim, është një prag ku është kërku, sepse është 0.4% që i buxhetit të Republikës Kosovës që shkon për transmetuesin publik. Edhe ky 0.4 kur e kalkulojmë me shifra, na del me 2.5 euro që është e mundshme të mbulohet. Edhe tjera që po ashtu kemi pas se na i ndihmojmë kompanive private duke e dhënë taksën pikërisht për mbledhjen e kësaj këtyre fakturave ose një kompanie private kecit, është çështja që asnjë kompani asku në botë nuk ka që kusht t'i mbledh tyrat tua pa një kompenzim ose provizion. Gjithë ato që i mbledhen me një provizion caktuar. E tash, nëse ne e shtojmë për shembull 0.6% dhe vlerës e 2.5 euro na të bie 15 cent që do t'i kushtoj dikujt në fakturë që do t'i paguaj për kompaninë X që do t'i mbledh ato. E tash, cilët janë kompanitë që do t'i mbledhin dhe më të sigurta që do t'i mbledhin, janë ato që ne kemi kalkulu që e kanë edhe shtetet tjera, shumica e shtete, po kanë edhe shtete që nuk e kanë. Ndërsa Italia që kemi qenë bashkë me të opozitës atje, ata e kanë përmes fakturës trymës dhe bëjnë parapagimin paraprakisht. Dhe kjo është ajo që si mundësi që ne kemi llogarit që mund të jetë ajo si buxhet i mjaftueshëm për 2.5 euro për me mbulu, megjithatë ku është deri në 10% reklamës, ku është prodhimi i drejtpërdrejt, ku janë edhe mbulesa tjera që vijnë nga qeveria ose nga kuvendi për digitalizim, janë shtesat që kërkohet. Për ne kemi shtinë projekt ligjin ton edhe një pikë aty ku kemi kërku që pikërisht transmetuesi publik me miratimin e Ministrisë së Financave të jepet mundësiat e kreditimit që të paktën të modernizojë aparaturën atje që duhet për këta. Dhe gjitha këto janë që kemi planifiku po ashtu, që nga ky projekt ligj janë liru edhe mbas të ligjit për familjet sociale që e kemi, dhe janë liru, do më familjet e ndryshme sociale që i kemi na diku bukur, një numër i madh që është i rasteve sociale, dhe familjet e dëshmorëve janë liru, janë invalideve, do thot janë bërë disa zbritje cilët edhe kur i heqim të gjitha këtu prap vim në atë shumën që e minimumit të parapagimit ose në minimumit të pagesës që duhet ta ketë një transmetues publik. Për neve është rëndësit që kemi dhënë edhe dispozitat kalimtare pikërisht këtu në këtë çështje që transmetuesi publik për vitin fiskal, vitin e ardhshëm, domethënë nëse na do të arrijmë ta miratojmë këtë projekt ligj në Kuvendin e Kosovës, me gjithë vrejtët që i ka dhe ka shumë vrejtët që na dhe jemi pajtu me opozitën, sepse duhet ketë një pavarësi të plotë të transmetuesit publik, për ta pasur këto ne kemi një dispozit kalimtare është që 0.7% e 2 vjetë që të ketë mundësi të krijojë një bazë buxhetore që të ketë një pavarësi përsëri më të plotë të transmetuesit publik. Dëmtarit tjera që janë komerciale, ato i përmendni edhe Komisioni i Pavarur për media që është mirë që të ketë edhe hapësinën kohore kur duhet të reklamohen, por ne kemi kërkuar që ta kemi edhe ligjin për na vit të hartojmë ligjin ose ta amendamentojmë projekt ligjin për Komisionin Pavarur për media, për cilët ka shumë të meta se kur është miratu ka qenë tjera rrethana, edhe është diku 7-8 vjet që është ai ligj aty që neve tash kemi pengesa edhe me tjera veprimtari që lidhen me këtë, sepse na kemi kërkuar po ashtu dhe me pas transmetuesi publik gjitha televizionet, platformat televizive ta kenë transmetuesin publik domosdo pjesë e programeve tyne pa pagesë. Do thotë që kjo është një çështje që duhet hyrë në atë mundësi, sepse çdo qytetar ka ata që s'kan mundësi ta paguajnë, ta marrin platformat e ndryshme, ata ta kenë mundësinë e transmetuesit publik drejt për drejt ta shikojnë që mos mesin pa ngjarje të informative të cilat është. Unë mendoj që me këtë projekt ligj e vrejtët që i kanë dhënë, një ndër vrejtët që kemi në përgjithësa programat, po ashtu është çështja edukative, është lajmet e ndryshme që jipen aty të rreme që i quhen ose fake news që janë, dhe po ashtu dhe çështjet edukative ku përmenden botimi i librit, programet për fëmijë,
programet shkencore janë më të pakta të cilët duhet rritet, sepse në aspektin politik sikur se është largun këtë aspekt, po kërkojmë që ti kthehet dhe ti jepet mundësi më shumë që transmetuesi publik të jetë transmetues për qytetarët dhe ngritjen e vetdijes, rujtjen e shëndetit, mjedisit dhe të edukimit arsimor. Opozita ka qenë kundër në këto, na ka pas bllokuar do ditë, megjithatë unë besoj që kjo është ndoshta një veprim politik, për shkak një rrethane politike që ka ndikuar edhe në kuvendin e Kosovës, po megjithatë kur është transmetuesi publik, ne kërkojmë që ky ligj mos të jetë i një qeverie, po ne jemi dakorduar për gjitha pikët, jemi dakorduar përveç 0.5% ose 2.5 euro që e kemi këtë pagesën, aty nuk kemi rënë dakordon për shkak se lypin forma tjera të pagimit. Forma tjera të pagimit, atëherë do ta kemi një transmetues publik të varur nga kuvendi. Kushdo që të vjen në pushtet do të ketë ndikimin e vet, e për të ikë ndikimit politik, atëherë është mundësia që qytetarët të jepet llogari dhe të jetë për qytetarët një transmetues publik. Prandaj RTK është një transmetues që deri më sot është fol shumë bardhë dhe zi për të, e na po kërkojmë që me këtë projekt ligj të japim mundësinë që të flasim dhe ta kemi një transmetues publik që do të shërbej qytetarët e Kosovës pa dallim feje, gjinie, rase, etnie e tjera. Faleminderit. Thank you, Mr. Hassani. So this was unique opportunity to hear the chairman. Ishte një mundësi e mirë për të dëgjuar udhëheqësin e komisionit parlamentar. Kemi një zotëri nga parlamenti që dëshiron të thojë ose të bëjë një pyetje, fjala është për juve. Can you please introduce yourself? Sorry, we have an expert here. Prezentoheni sepse kemi një ekspert nga IBU-ja që nuk e mund të mos jeni. Unë jam Adem Ikullovci, deputet në kuvend, jam i vetëvendosjes, nga ta që pak më shumë sulmohen. Ju përshëndes të gjithve, unë du këtë herën e parë, paraqitja me e parë, është pak më e shkurt, se kom një tim tjetër kur do të diskutoj, po du të them vetëm këte. Kur po bën krahasime me televizionet në rajon, RTK është e pa krahasueshme me ta. Unë e pyes kolegun nga Titogradi për shembull. Televizioni Mali Zi, sa redaksi i ka në gjuhë të huja. E ka në program gjuhë shqipe e di, po gjuhë tjera sa i ka. E di Slovenët kanë 3 programe më duket, jo sloven, gjuhë jo slovene. Kurse RTK-ja i ka 8 redaksi të minoriteteve. 8 redaksi ka gazetarëve, spikerëve, i kanë ekipat e vete. Kjo një kost që e ngarkon shumë RTK-n. Atjerë të liruën për kësaj kostje. S'ka këtë obligim. To dhe ishte të ceko si shembull. Ose, të bëjë këtë krahasimin e sporteve, cilë është veprimtaria do shta ku hargjon mjetet mas shumë të pospagave, mas shumë të hargjon mjetet në sport, edhe në krimtarin artistike, në programet artistike. E tash, RTK-ja është obligume të gjitha llojet e sporteve mi transmetue. Krejt kampionatet botërore, krejt olimpiadat, krejt të gjitha llojet e plus kombëtarët e Kosovës. Dhe sot televizionet private asnjë përbej. Ai kanë marrë frekvencat e Kosovës. Po të më thonë, ka vend shumë këtu për me manipulu, po du me thonë vetëm këte për përfundoj, RTK-ja është shumë e ngarkume me obligime që ndoshta do të me gjithë mënyrë dhe me liru ka pa. Kash. Thank you. The President of the Board of RTK. Apozita Malyqi. Përshëndetje për të gjithë. Unë pata është 2 çështje sqarim masi edhe jemi në emision Drejtpërdrejt, sepse për pjesën e kompetencave të bordit, unë do flas nesër aty edhe ku jam në agjendë. U tha që RTK është e kapur edhe u fol për transparencën e RTK-s. Definitivisht unë më me thonë nga këndvështrimi i bordit se nuk e di në cilën pjesë është e kapur RTK, kur nuk di se kush nuk e ka mundësinë ose shansën të jetë pjesë e RTK-s aty ku është natyra për me qenë.
ne si bordë shpesher në ka rasti për me analizu edhe me thirrën përgjithësi edhe drejtorin e RTK-s për pakënaqësitë ose për që na kanë marrë nga partitë politike, me marrë përgjithësi pse kjo parti është anashkaluar, sepse ajo parti nuk është dhe kemi ndikuar që RTK të jetë e të gjithë dhe të ketë kohë për të gjithë, domethënë që të gjitha partitë politike dhe të gjitha shtresa tjera që jetojnë në Kosovë të përfaqësohen denjësisht në RTK. Sa i përket transparencës së RTK-s, RTK e ka një website përveç anës publike që e ka të gjitha dokumentet e radio televizionit të Kosovës janë publike. Duke filluar nga projekcioni buxhetor, nga raporti vjetor i cili dorëzohet në Kuvendin e Kosovës me 31 mars çdo viti kalendarik, raporti vjetor i punës dhe raporti i të hyrave së bashku me raportin e auditimit që ban një kompani e jashtme, ashtu siç është e përcaktuar me ligjin e RTK-s. Edhe një herë thash për çështjen e kompetencave do flas nesër, ndërsa përgjigjoj të gjë Komisionin Parlamentar për dërgimin e parim në kuvend për dërgimin e ligjit për lexim të parë, e do të nala veç të një pikë këto, e kam lexuar një nen ku thotë që bordi i RTK-s mund të shkarkohet në rast se nuk kalon 2 herë raporti i auditimit. Menoj se nëse ky nen do të mbetet në ligj, e ky atëherë do të cilësohet si shantazh dhe si kapje e RTK-s. Faleminderit. Please. Faleminderit kryetare e bordit, pikërisht për të rritë transparencën dhe ashtu që edhe punën në Transmetues publike dhe në çdo vend ku ka borde, është mirë që nëse si miratohet 2 herë, ai bord do ta jep një përgjegjësi një llogari dikujt. Nëse nuk ka llogari dhënie, si kemi mundësi ta ngritim cilësinë? Do thotë, ne po kërkojmë llogari dhënie. Pikërisht e kemi shtinë me pas një llogari dhënie. Ato që më herët me të pa thënë, RTK ka çështjet dhe problemet me pronën që përmend edhe drejtori. Është prona që në për ato garazhet ku është që sa kohë, ndërsa një pronë që ne kemi kërku me një shkresë, kemi drejtu qeverisë, që objekti i radios ku është, t'i kaloj transmetuesit publik, është ndartu për këtë qëllim, atëherë ku është ndartu dhe t'i bartës është pronë e transmetuesit publik, prandaj nuk kemi marrë ala një vendim nga qeveria, po kërkojmë që sikur se ka shku me Pallatin e Rinisë, po ashtu t'i ndatë një formë e vendimit të tillë edhe transmetuesit publik. Kështu që ajo do të jetë në pjesë e qendrës, pjesë e komunikimit më të afërt, pjesë e kushteve më të mira, kështu që ka hapësinë të mjaftueshme për këtë. Prandaj kemi kërkuar nga qeveria që të na kthejë që ta kemi atë vendim pjesë e projektligjit edhe ta realizojmë një objektiv të transmetuesit për kushte më të mira. Drejtori i përgjithshëm dëshiton të shtojë pak me këtë çështjen e atij nenit që ne përmeni dhe kryetarja e bordit, po edhe kryetari i Komisionit për Media. Ajo pjesë, do më thënë që është në nenin, ku nëse raporti nuk miratohet 2 herë, nëse raporti i auditorit përgjithshëm thot nuk miratohet 2 herë, se me draft ligjin e ri, parashihet që RTK-n të auditoj auditori përgjithshëm, cilin e ka pas RTK, ka përvoj me auditorin përgjithshëm të vitin 2012, auditori përgjithshëm e ka auditu radio televizionin e Kosovës. Atëherë, nëse smiratohet 2 herë, që nuk kupton, në fakt, ajo pjesë e nenit duhet më analizu shumë mirë, për shkak se është pak e palogjikshme, për shkak se sa diun e kuvendi miraton rekomandimet e auditorit. Dhe rekomandimet zakonisht ose miratohen nëse miratohen 2 herë rekomandimet, u mendoj që nëse lehet ajo pjesë aty mund të keq përdoret. Kemi praktik për këtë çështje. Kemi praktikën e Rumanisë. Sa e dione, këtu ndoshta më mirë mund të flasin edhe kolegë nga IBU se e din. Është neni i cili i ngjajshëm dhe pothuajse çdo vet atje kemi ndryshim të bordeve, ndryshim të menaxhmenteve, dhe në fakt është një jo stabilitet shumë i madh i transmetuesit publik të Rumanisë, i cili në fakt e minon
ardhmërinë e transmetuesve, se mund të kesh përdorët. Mund të kesh përdorët, që kesh bërë, më mund të kesh përdorët. Kuvendi ka drejt, sa mendon që bordi si ka kryer detyra ose menaxhmenti ka drejt me shkarku bordin pa pasat në neç, kështu që në fakt ai vetëm sa e jep mundësinë e kesh përdorimit. Tash kjo është qëndrimi i unë RTK-s bashkë bord e menaxhment. Shumë kolegë. Okay, thank you. Thank you, Mentor. On several occasions, the speakers would like to get Mentor, në disa raste dëshirën dhe dëgjuesit të marrin shqarimin nga EBU-ja. Boris, ju lutem. Faleminderit, kjo është një pyetje shumë e rëndësishme të cilën ju e ngritë dhe ka të bëjë me mënyrën se si transmetuesit publik do të financojnë, por edhe kontrollohen. Më kujtohet pyetja e auditimit, po është gjithmonë ka qenë problem në RTK dhe në Kosovë, dhe më kujtohet se në një prej bordeve më të mëhershme ku kam qenë antar dhënë, është rekomanduar që duke bazuar në përvojat e shteteve tjera të Evropës që pavarësisht auditimit shtetëror që varet nga shteti, që nuk është obligative, auditimi shtetëror hyn në një institucion që shpenzon parat publike sa herë që dohen, mund të vinë çdo 3 vite, mund të vinë çdo 1 vit, kjo nuk është e obligueshme. Por për hir të transparencës është shumë e rëndësishme që transmetuesit publik të kenë një auditim të brendshëm dhe një auditim të jashtëm, roli i të cilit është pak më i ndryshëm dhe se që dëgjova nga interpretimi juaj. Auditimi bazohet në supozime dhe është një lloj biznes plani i një organizate dhe ata kontrollojnë se mund të themi kryerjen apo ekzekutimin e këtij biznes plani dhe nuk e kontrollojnë a është bërë ndonjë gabim apo ndonjë rast penal, por kontrollojnë nëse shpenzimet janë në linjë apo në përputhje me qëllimin bazik apo qëllimin bazë të këtij transmetuesi. Është mirë që përmendet Romaninë, kjo është problemi më i madh që në disa shtete ne kemi një lloj automatizmi që auditimi do të thotë është një masë për shkarkimin e bordit apo menaxhmentit dhe është shumë e gabueshme kjo. Ju duhet të kontrolloni nëse outputi apo rezultati i këtij auditimi të jashtëm që bëhet në bazat vullnetare të transmetuesve publik dhe shpesh një raport i tillë përmban 10, 15 apo 20 rekomandime se çka duhet të përmirësohet në punën në aspektin ndoshta financiar, po ashtu edhe në substancë, në përballje të transmetuesit publik dhe nuk kjo është një masë që tregon nëse bordi ka punuar mirë apo keq, apo nëse që menaxhmenti ka punuar mirë ose keq, por është një masë për përmirësimin e gjërave. Është më rëndësi që kur ka 30 rekomandime, kjo është një sinjali, nuk duhet të shihet si sinjali keq, kjo është sinjali mirë, sepse herën tjetër ndoshta nuk mund të ketë rekomandime kritika fare. Por ky është instrument tipik politik në shumë raste që e përzin qëllimin e auditimit me shkarkimin e përhershëm. Javën e kaluar kemi qenë në Maltëzi dhe ju duhet jeni të lumtur në Maltëzi, ne kemi një situatë, një gjendje ku që 7 vite që nga 2011 kanë pasur 5 drejtorë të ndryshëm. Kjo është një situatë 4, nuk e di se sa borde kanë pas, po kjo e bën një situatë shumë jo stabile, nëse në një ambient të tillë askush nuk mund të ndërtojë një funksionalitet të duhur të transmetuesit publik dhe mund të zhvillojë. Nuk mund të zhvillohet as ndonjë strategji as ardhmja e transmetuesit publik sepse është situatë jo stabile. Ata gjithmonë do thotë janë presin se kur do të shkarkohen dhe kjo nuk është qëllimi i transmetuesit publik dhe as i legjvënësve që kanë për qëllim të krijojnë një situatë stabile. Faleminderit.
Let's give a chance maybe to reply directly, lady. Një mundësi zonës të përgjigjet. Për vërisin i sqarim. Bordi Radio Televizionit Kosovës para 3 vite e ka themeluar njësinë e auditimit të brendshëm, e cila njësi raporton drejt për drejt bordit. Rekomandimet e njësisë e auditimit të brendshëm janë të obliguar drejtori i përgjithshëm i zbatu. Edhe me shumë kompetencë flas se prej që është themeluar kjo njësi është rrit në mas të madhe rregulli i brendshëm i funksionimit të Radio Televizionit Kosovës. Thank you so much. Please. Faleminderit shumë, ju lutem. Faleminderit. Unë jam Rasim Selmonaj, deputet në Parlamentin e Kosovës, nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Derisa t'i them disa mendime rreth ligjit, ne si Komision gjatë e hartimit, u tha dhe më herët, kemi shfrytzuar shumë përvoja të shteteve në rajon, dhe mendoj që brenda një viti, si komision, e kemi shterë gjithë debatin rreth këtij ligji. Ne, si deputet, kemi obligim që ta bëjmë ligjin më të mirë të mundshëm për RTK-n. Të gjithë jemi të vetëdijshëm se gjendja në RTK nuk është e mirë. Teknologjia me të cilën punohet në RTK është jashtë çdo standardi, po ashtu nuk u përmend edhe një fakt tjetër, që arkivi i RTK-s rrezikohet të shkatërrohet. Me përkthy shumë thjesht, rrezikohet diku historia 50 vjeçare e shtetit tonë. Gjithë ajo që ka ndodhur në ato 50 vite. Jemi të vetëdijshëm që është sfidë me implementu këtë ligj që ne kemi hartuar si komision, por sipas mendimit tim është ligj i pranueshëm dhe i zbatueshëm. Ne si deputet do ta kemi mundësinë që në mes të 2 leximeve edhe me bo vrejtje, edhe me bo amandamente për ato çështje të cilat janë ngrit. Por nuk mendoj, njëjtë sikur kolegu i VV-s, që ky ligj duhet me u kthy mbrapa. Përkundrazi, ne duhet me tregu vullnet që këtë ligj me qu përpara, dhe pashtu ato çështje që po ngritën edhe sot, po që i kemi pas në debat edhe në komision, por që do të diskutohen edhe në mes të 2 leximeve, ne mund ta ndryshojmë në ato pjesë që ne e konsiderojmë se ligji duhet të përmirësohet. Por çështja mbetet tek vullneti politik i yni. A dëshirojmë me bo RTK-n me ligjëri apo jo? Të gjithë po përmendim se duhet me konë RTK-ja pavarur. Si mund pretendojmë për një pavarësi editoriale të një mediumi publik, kur se kemi zgjidhur çështën e financimit. Prandaj financimi përmes fakturave me vlerën 2.5 euro është i pranueshëm, ka me qenë po përsëris edhe një sfidë, por i mundshëm për me u implementu. Kështu që momenti është që ne më shku përpara, që këtë ligj ta shtyjmë drejt aprovimit, me ndryshimet, të cilat do të diskutojmë edhe në mes të 2 lexime. Faleminderit shumë. Thank you so much. Of course, it's a political. Faleminderit shumë, sigurisht që në fund të ditës është çështja e vullnetit politik që do të përcaktojë nëse ligji do të miratohet apo jo, po flasim sot për financimin dhe dëshiroj të dëgjoj nga zonja Safete që është zëvendës udhëheqëse e atij bordit Faleminderit shumë. Ju përgëzoj për një tërheqje të tillë të organizuar këtu në Prishtinë, Kosovë. Kemi pas shumë nevojë që të debatojmë haftas për mediumin publik, sepse vullneti jonë është që të kemi një medium publik të pavarur, transparent, por edhe me llogaridhënie. Mirë po, nuk mund të diskutohet për pavarësi editoriale të një mediumi publik nëse nuk e ka të siguruar qëndrueshmërinë financiare. E them këtë për arsye se që nga viti 2004 jam antare e Komisionit për Buxhet, e prezantoj edhe udhëheqësi i kësaj konferencë, pra jam Safeta Dergjoni, jam në kryetare e Komisionit për Buxhet dhe Financa, dhe jemi përballë me probleme të shumta për të siguru buxhetin e këtij institucioni, i cili është mjaft i rëndësishëm për të dhënë shërbime në interes të qytetarëve të Republikës së Kosovës.
Radio-Televizioni i Kosovës nuk është medium i cili nuk ka skanim të brendshëm. E them këtë nga fakti se që nga koha kur unë jam antare e Komisionit për Buxhet dhe Financa, nuk ka ndodhur ndonjëherë që Radio-Televizioni i Kosovës të mos përgjigjet në afate me raportim. Do të thënë ka dorëzu me kohë raportin financiar dhe ka dorëzu në kuvent edhe raportin e auditimit. Rregullin në Kuventin e Kosovës është i tillë që rekomandimet të cilat i jep auditori i pavarur, sepse ka RTK-ja edhe auditor të brendshëm, por edhe auditor të pavarur që auditon këtë institucion, duhet të zbatohen nga ana e menaxhmentit dhe ne si kuvent jemi të obliguar të shikojmë apo realizohen këto rekomandime të cilat i ka dhënë auditori. Ky medium a është korrekt në përmirësimin e punës së vet, duke i zbatuar, duke ju gjetë zgjidhje raporteve të rekomandimeve të cilat i jep auditori. Probleme nga puna ime, nga përvoja që kam, e kom pasë në të gjitha shtetet të regionit, ka probleme me financimin e mediumeve publike. Në vitin 2012, kur miratuam ligjin e fundit për RTK-n, në nenin 21 janë të parapara të gjitha format e mundshme të parapagimit, është parapa mënyra se si duhet të bëhet parapagimi Radio-Televizionit të Kosovës. Po ka qenë aty edhe një nen, i cili ka përshkruar që në periudhën 3 vjeçare, derisa të gjendet forma e parapagimit, pagesa Radio-Televizionit të Kosovës të bëhet nga buxheti i Republikës së Kosovës. Ky nen në prill të vitit 2015 faktikisht ka përfundu forma e tillë e pagimit të Radio-Televizionit, ku është parapa 0.7% e buxhetit të hyrave buxhetore, duke i anashkaluar të hyrat nga privatizimi, të hyrat vetanake, të hyrat e njëhershme, dhe që nga viti 2015 faktikisht ne nuk kemi bazë ligjore për t'i nda mjetë Radio-Televizionit të Kosovës. Prandaj e konsideroj si mjaft të rëndësishme, mjaft të domosdoshme, dhe që duhet të hecim me hapa më të shpejt në miratimin e ligjit të ri, i cili ja krijon edhe bazën ligjore pagesës gjetjes së formës së financimit të Radio-Televizionit të Kosovës. Në momentin kur është miratu ligji, në Komisionin për Buxhet dhe Financa është marrë edhe një vendim që Radio-Televizioni i Kosovës të bi raporte 3 mujore në Komisionin për Buxhet, dhe të sjell edhe planin 3 mujor të ardhshëm për me pa komisioni se çka ka për objektiv për të realizuar Radio-Televizioni i Kosovës. Kur është marrë një vendim i tillë, ka qenë periudha e vitit 2012 dhe krejt kjo është bërë me qëllim që Radio-Televizioni të përmirësoj formën e menaxhimit të brendshëm dhe kjo ka pas në një farë mënyrë edhe efekte pozitive, sepse raportimi ka qenë më i detalizuar, më i përgjithshëm në Kuventin e Republikës Kosovës. Mirë po i ka pas edhe shumë të meta dhe dobësi që kanë pengu punën e Radio-Televizionit të Kosovës. Sepse për ta pru raportin në periudhën 3 mujore, derisa kry 3 mujori, këta nuk kanë mujt me përgadit raportin e shpenzimeve. Derisa kanë përgadit raportin e shpenzimeve, ka ardhur në kuvendi o dasht me shpejtësi me majt takimet dhe jo gjithmonë janë majt në kohën e duhur, dhe Radio-Televizioni i Kosovës ka rreziku mi bo pagesat e të punësuarve. Dhe ne e kom konsideru që është një problem shumë i madh një formë e tillë e raportimit për një punë efektive brenda Radio-Televizionit të Kosovës, edhe pse ka pas atë anën pozitive që ne kemi qenë të informuar me rrjedhën e punëve në periudha 3 mujore. Kemi insistu që këtë formë të raportimit ta bëjmë bilet paktën në çdo 6 mujor, mirë po ndrimet të cilat po bëhen ndrimet politike është pak edhe vështirë me të i kalu këtë formë, dhe Radio-Televizioni i Kosovës ende raporton në periudha 3 mujore që i shkakton vështirësi në punën efektive në
në punën e tyre, sidomos kur ka të bëjë me pagesën e pagave të punësuarve. Pagesa përmes financimi, faktikisht i Radio-Televizionit të Kosovës përmes buxhetit, i ka ato përparësitë e veta sepse është financimi sigurt. Po i ka dhe problemet shumë të mëdha, sepse ndryshojnë qeverit. Me ndryshimin e qeverive, ka vështirësi në ndarjen e buxhetit. Jo gjithmonë, po them, Ministri Financave apo qeveria e ka vullnetin për me i nda me mjetet për mediumin publik. Ne kemi pas problem në vendin tonë, sepse kemi pas një rast, për shembull, kur ministri s'e ka pas vullnetin me i nda mjetet të mjaftueshme për funksionim Radio-Televizionit të Kosovës. Ligji nuk e ka obligu, sepse në vitin 2015 ka përfundu forma e pagesës me 0.7% nga buxheti. Prandaj është dashur një punë e madhe në Kuvendin e Republikës së Kosovës, ka pas polarizime të mëdha, debate të mëdha, pozitë opozit, derisa kemi gjetë mënyrën me një punë intensive të cilën e ka bërë Komisioni për Buxhet dhe Financa dhe dua ta falenderoj përbërjen e atërshme të Komisionit për Buxhet që të gjithë kanë dhënë kontributin pozit dhe opozit për ta siguru financimin e këtij mediumi publik. Prandaj konsideroj që nuk është mirë që të lehet nën vullnetin e një ministri apo nën vullnetin e qeverisë forma e financimit të një mediumi publik, një mediumi të pavarur publik që jep programe në interes të qytetarit të Republikës Kosovës. Dua ta theksoj që buxheti, për shembull, në vitin e kaluar ka qenë 11 milion për buxheti i ndarë nga buxheti i Kosovës për Radio-Televizionin e Kosovës ka qenë 11 milion. 2.100.000 kanë qenë të hyrat nga marketingu, kurse 200.000 euro kanë qenë të hyrat tjera. Ky medium publik është i obliguar që 10% të këtij buxheti ta ndajë për kanalin e dytë të Radio-Televizionit të Kosovës që jepet në gjuhën serbe. Radio-Televizioni i Kosovës ka nevojë për një financim të qëndrueshëm sepse ka zgjeru formen e punës së vet. Tani janë edhe disa programe tjera që janë Radio-Televizioni i Kosovës 3, 4, por edhe Radio Kosova, Blue Sky e radio të tjera. Për çka ka nevojë për një financim të qëndrueshëm. Prandaj unë i gëzon faktit që dje në Komisionin për media ka kalu kë projekt ligj dhe dua ta them edhe një gjë që u diskutu këtu. Në mandatin e kaluar kemi pas një grup të përbashkët të Komisionit për Buxhet dhe Komisionit për Administratë Publike. 2 vite jemi mundu me nxjerr ligjin për Radio-Televizionin e Kosovës, po aq shumë polarizimet e subjekteve politike dhe s'kemi mujt me përfundu. Në këtë mandat kemi pas një takim të përbashkët të këtyre 2 komisioneve. Dhe unë du të them që e kam prit mirë mbrëm kur kom pa përmes medjave që ka kalu ligji dhe ne duhet të bëjmë punën maksimale edhe në Komisionin për Buxhet, nëse ka ndonjë lëvizje jo të mirë të mënyra e financimit, që ta rregullojmë edhe në Komisionin për Buxhet gjatë leximeve të mëtutjeshme të ligjit, në mënyrë që të bëhet një punë e mirë në këtë drejtim. Më falni edhe 2 fjalë dua t'i them. Pavarësisht për reagimeve opozitare, unë mua më gëzon edhe një fakt që Radio-Televizioni i Kosovës si medium publik e ka luajt rolin e vet të pavarur, sepse ju ka dhënë hapësira e mjaftueshme dhe sipas rregullave ligjore të gjitha subjekteve politike pa marrë parasysh a kanë qenë pozit apo opozit. Çka do me thënë që kjo qasje pozitive Radio-Televizionit të Kosovës duhet mu vlerësu. Sikurse nuk ka të drejtë pozita të shtrin ndikimin e vet tek Radio-Televizioni i Kosovës si medium publik, të shtrin ndikimin e vet politik, nuk ka të drejtë as opozita që ta pengoj punën dhe funksionimin e një mediumi publik si që është Radio-Televizioni të Kosovës. Prandej, për fond, dua të them që neve na pret një punë jashtëzakonisht e madhe për t'i harmonizuar qëndrimet pozit dhe opozit, duke parë rëndësinë
një mediumi publik dhe vlerën që ka një medium publik në një shtet të pavarur dhe sovran si që është shteti i Kosovës. Prandaj, ne kemi punë për të bërë, për të harmonizuar me qëndrime në mënyrë që ta bëjmë një ligj sa më të mirë, ta sigurojmë financimin e qëndrueshëm të radio-televizionit të Kosovës dhe duke siguru financimin e qëndrueshëm, jeni të bindur që do ta sigurojmë edhe pavarësinë politike, editoriale të këtij mediumi, për cilin unë bashkë me Komisionin tim për Buxhet dhe Financa nuk do të ndalemi derisa të arrijmë qëllimin e një financimi të qëndrueshëm dhe në këtë mënyrë të sigurojmë pavarësinë editoriale mediumit publik siç është Radio-Televizioni i Kosovës. Faleminderit. Thank you, Madam Hadexhanaj. I think you raised... Faleminderit, Zoni Hadexhanaj. Mendoj se ju keni ngritur disa pika shumë të rëndësishme faktikisht. Kër flasin për këto mekanizmat mbrojtës për pagesën për kontributin drejt për drejt nga qeveria dhe ju pashtu e përmendet se në disa raste një qeveri tjetër apo një ministër tjetër i financave mund të mos ketë vullnetin për të bërë të alokem, po cilat janë tjerë mekanizma mbrojtës për të siguruar që qeveria duhet të plotësoj detyrat e veta nëse nuk ka në legj, edhe unë po e bëj këtë pyetje për dy ekspertët nga EBU-ja, cilët janë tjerat mekanizmi mbrojtës, nëse qeveria vendosë të shtyjë pagesën e parave që do të atyre mjeteve që do të rezultante me një farloj lëndimi apo dëmtimi të pavarësisë transmetuesit publik, për cilat janë përvojat, si mund të sigurojmë që qeveria, apo si mund të fusim diçka në ligjin ekzistuar që do të siguronte që qeveria duhet apo është e obliguar që të alokoj këtu mjete pavarësisht vullnetit politik apo partijak. Kjo është një pyetje për $1 milion. Nuk ka garanci të një gjë të tillë, prandaj ne jemi ky është një rezultat empirik i përvojës tonë për mënyra direkte e sigurimit të financave për transmetuesit publik është mënyra më e mirë. Keni diskutuar këtu dhe duhet ta tërheqë vëmendjen tuaj, kemi qenë duke diskutuar për periudhën nga 12 dhe keni raportuar se çfarë ka qenë sfida për kuvendin për të vënë të drejtat e financimit dhe dini se buxheti financimi duke u bazuar në buxhetin e qeverisë është shumë tetë i pasigurt, kemi përvoja në rajon, sidomos në Maltëzi, në Maqedoni gjithashtu, sepse në kohra të mira përfundimisht buxheti do të ketë ardhurat e njëjta apo të ardhurat më të larta secilin vet, por në kohra të vështira kemi përvoja të këtyre përvoja të kohëve të këqija se buxheti zvoglohet dhe nëse i kombinoni financimit në një përqindje saktuar të buxhetit, atëherë çdo vit do të keni më pak para dhe një financim të qëndrueshëm, pra njëra nga përvojave në mënyrë që ta dini nga rajoni, po gjithashtu edhe nga jashtë rajonit ku këto më falni të them, por kjo metodë financimit e dobët praktikohet është se në vend të përqindjes të buxhetit të qeverisë apo të vendit, ju vendosni kriterin e bruto produktit vendor, sepse bruto produkti vendor nuk shkon lart dhe poshtë në një mënyrë të tillë apo shpejtësi të tillë siç shkojnë të hyrat e buxhetit, është edhe më i qëndrueshëm. Por siç e thash, kjo zgjidhje më e mirë nga ato zgjidhje të këqija. Ajo çfarë dëshiroj që ty informoj në dy fjali është një gjë tjetër. Kemi analiza empirike në lidhje me ndërlidhjen
e shoqërive demokratike në aspektin e financimit të transmetuesit publik. Për shembull, një nga këto është që kurdo që në përgjithësi ka funksionim të shërbimit publik transmetues, demokracia këtij vendi është shumë e lartë. Për shembull, e keni përqindjen e lartë të pjesëmarrjes në zgjedhje dhe dini se çdo kur dhe sidomos në rajon e keni vërejtur në javën e kaluar në Maqedoni se pjesëmarrja e votuesve në zgjedhje demokratike po ulet. Përvoja tona mund të dëshmojë keni një studim që është bërë nga Departamenti jonë strategjik që në të gjitha vendet ku transmetuesi publik konsiderohet si i rëndësishëm, do të thosha, apo burim i besueshëm i informacionit dhe motivimit dhe i diskutimit dhe kështu me radhë, demokracia është, le të themi, funksionon më mirë. Kjo është përgjigjja ndaj pyetjes se kudo që keni financim të dobët dhe kjo është në këtë fushë. Gjithashtu gjendja e demokracisë dhe problemet në funksionimin e sistemit janë shumë të mëdha. Dhe merrni parasysh se kjo ndërlidhet me atë që e thamë më herët se nëse siguroni një kornizë të duhur të financimit të transmetuesve publik, atëherë do të gjithashtu do të siguroni zhvillim të caktuar të demokracisë në një mënyrë më të mirë, prandaj keni këtë parasysh sepse është një përgjegjësi e madhe në fakt për parlamentin, për kuvendin. Përndryshe nuk ka garanci të asgjë dhe sërish mund të mendoj se vetëm e përmendet se jemi shumë të kënaqur në lidhje me atë që e kemi dhe roli i politikës në transmetuesit publik në Sloveni është jo i padukshëm, por gjithmonë i pranishëm. Jeni sigurt për këtë. Faleminderit shumë. Por ajo që dëshiroj të them është se nuk ka model në cilin mund të bazoni. Ju duhet ta zhvilloni modelin tuaj, sepse ju e dini më së miri se cilat janë nevojat e shoqërisë tuaj, ku dëshironi të mbërrini dhe si dëshironi ta bëni këtë, por ju mund të mësoni nga praktikat e mira dhe të këqijat ju mësoni, sepse kjo është e dobishme. Por pyetja qëndron se si të sigurohemi me mekanizmat mbrojtjes në ligj dhe të sigurohemi që qeveria do të ketë çështje në këtë, përndryshe do të ketë presion në mediat publike. Thjesht dëshiroj t'ju përkujtoj se Këshilli i Evropës ka standarde shumë të qarta në lidhje me këtë dhe kemi rekomandime në Këshillit të Evropës 1879 për financime dhe kemi rekomandimin e Këshillit të Evropës në lidhje me pavarësinë dhe gjithashtu kemi protokollin e Amsterdamit për traktatin e Bashkimit Evropian dhe është një obligim shumë i qartë i shtetit që të siguroj financim stabil dhe të pavarur për shërbysit për transmetues publik. Pra kjo është e rëndësishme që të jetë në legislacionin tuaj sepse do të përfshihet edhe në negociatat për bashkim në BE. Faleminderit shumë, besoj se është qartë se vendi nuk ka ofruar një rregullore legjitime të financimit dhe nuk përmbushet njëra nga kriteret për hyrje në BE. E kemi një kolege e cila do të flasë për mjedisin për shëndet të gjithë dhe kam një pyetje që shkon përtej aspekti teknik të financimit dhe mendoj se kemi un kam komente në lidhje me ligjin për cilin do të flasim edhe nesër, por e kam një pyetje për anëtarët e komisionit të cilët praktikisht e kanë hartuar ligje dhe kanë diskutuar dhe kanë votuar për të dje. A mendoni se i gjithë procesi i hartimit të ligjit ka qenë i përgjithshëm dhe transparent për publikun, sepse po përpiqem ta përcjellë gjithë procesin që nga shkurti dhe nuk mendoj se ka diskutime të mjaftueshme publike e të mos flasim për vështirësitë që kanë pasur që të marrë pjesë në disa prej takimeve dhe gjithashtu votimi i djeshëm nuk është ka qenë publik, pra ju pyes a mendoni a presni që nesër qytetarët do të paguajnë për këtë shërbim publik televiziv dhe sigurisht ata duhet paguajnë dhe është një mirë publike, por a mendoni se hartimi i këtij ligji që është shumë i rëndësishëm ka qenë mjaftueshëm publik, pra në dispozicion të publikut, pra dhe i keni përfshirë të gjithë ata që është dashur të përfshirë. Pra pyetja është për drejtorin e përgjithshëm dhe gjithashtu edhe për anëtarët e komisionit.
Falenderoj shumë, nderuar. Në këtë projekt ligj komisioni ka filluar diku prej dhjetorit. Dhe nga dhjetori deri me dje janë gati që 10 muaj. Dhe në këto 10 muaj komisioni ka punuar në shumë vende që ka bërë dhe vizita, ka bërë dhe studime, dhe ka qenë thuja vazhdimisht publik. Gjithni asnjëherë nuk i ka ikë transparencës, gjithni ka qenë me media, dhe dje ka qenë vazhdimi i mbledhjes së kaluar, dhe askush nuk i ka thënë asnjë media me ardh as mos me ardh, janë web faqet e ku vendet cilët e përcaktojnë dhe i thirrin, dhe ne e kemi prezantuar në rënd ditës sikur ka qenë e mbledhjes kalume. Prandaj për mu edhe për komisionin çështjet cilët kanë qenë debatueshme në vazhdimsi prej fillimit kanë qenë 2.5 euro edhe pse ky financim. Me komisionin ne jemi dakordu kur kemi marrë vendim për hartimin e projekt ligjit që ta kemi një model dhe jemi dakordu ta kemi modelin sloven të adaptuar në rrethanat dhe kushtet tona në Kosovë. Edhe modeli sloven është financimi për radio dhe për televizion për qytetar, pa marrë parasysh sa i ki çfarë kemi bë pagesa, edhe për bizneset veç e veç. Kështu që ne kemi adaptuar për rrethanat tona dhe kemi dalë te familjet me atë kuotën e buxhetit që financohet nga shteti, e cila është 0.7, tani është 0.4, e cila është 0.4 kur shndrohet me 2.5 e jep shumën e mjaftueshme në rrethanat cilët ne jemi. Po këto janë pa mjaftueshme për sëri, po megjithatë ne kemi shtin një pikë që i kemi dhënë mundësi transmetuesit publik të hinë kredi me rrit, domethënë me bo më profesioniste teknikën dhe me pas mundësi për ndërtimin e objekteve, me rujt arkiven. Do të mos më qenë vetëm nga ky buxhet mi marr ato tyra. Dhe gjitha këto anëtarët e komisionit në votim e kanë pas qëllimin të opozitës, jo këtë formë të pagesës. Kjo ka qenë arsye, ndërsa ne jemi dakordu dhe kemi pas një votim të djeshme. Neve na kanë ardhur kërkesa dhe vrejtën nga Komisioni Pavarë për Media, cilët do të jenë pjesë e shqyrtimit pas leximit të parë, na kanë ardhur vrejtën nga Qeveria, cila ka kërkuar shtimin e një kanali cili është shumë i shtrejt dhe ne kemi kërkuar ta kemi një program për diasporën, po jo një kanal i cili do të jetë, se kemi një program satelitor i cili mund të plotësojë gjitha nevojat dhe rritjen e aty emisioni. Kemi kërkuar po ashtu nga Ministria e Integrimeve ka ardhur vrejtët, po ashtu dhe ata kërkojnë që të ketë një program i përbashkët me Republikën e Shqipërisë për diasporën, sepse shqiptarë janë dhe ta plotësojnë një program ose një kanal të përbashkët në të ardhmen, që do të jetë një mundësi e mirë me kriju të përbashkët për gjithë shqiptarët kudo që janë. Prandaj janë kërkesa të cilat ne do të shqyrtojmë pas leximit të parë. Dhe tash në seancët që do të vijnë, ky projekt ligj do të kemi vrejtët edhe do të kemi mundësi të bëjmë amandamente në projekt ligjin tonë. Opozita ka kërkuar ta kthejmë ligjin dhe mos ta votojmë ligjin. Kjo do të thotë që punën që kemi bërë një vjeçare ta kthejmë prapë ta udhën poshtë. Komisioni më herët i mandatit kalum ka pas një hartim projekt ligjit. Projekt ligji ka metën pa u realizuar për shkak se zgjedhjet kemi hyrë, edhe kështu që jemi çështje të cilën duhet ta shtym më të tje. Unë mendoj që transparenca ka ekziston, dhe do të ekzistojë në komisionin tonë. Ta në kohën jemi konë dakord përveç pagesës cila ka qenë kërkesë e vetëvendosjes, edhe gjithnjë ky ligj nuk do të kalojë për shkak se nuk ka një transparencë, një ekspertizë. Ne kemi bërë gjitha ekspertizat, kemi auditimit, kemi vlerësimet e buxhetit, janë raportet e ndryshme. Ata që kanë dashur me pa mund t'i shohin, mund t'i vlerësojnë, mund t'i diskutojnë. Mandatin e kaluar kanë qenë të njëjtë. Edhe Lidhja Demokratike ka qenë pjesë e qeverisë, ka qenë drejtuese e qeverisë, ka pas gjitha këto dhe ka dhënë këto mundësi. Ne kemi vazhdu punën që ka met mandatin e kaluar dhe kemi ardhur në këtë përfundim me këtë hartim projekt ligjit. Prandaj ky projekt ligj mendoj se i plotëson gjitha kushtet me ato shtesat që do të vinë, po dhe me kërkesat që kemi drejtuar qeverisë për objektet që i ka të shkatëruara, cilët
kushtojnë mjaft shumë, nëse do të ketë mundësinë ta ketë objektin e radios këtu dhe objektet cilët ose pronën që ju ka nda për nga administrata publike e Kosovës diku 4 hektare dhe ajo do të jetë një shërbim i mirë, janë objekte cilët do të mundsojnë një transmetues publik të jetë pavarur. Ne qëllimi jon dhe parimi jam është bashkërisht me gjithë që ta kemi një transmetues të pavarur me financim të qëndrueshëm, sidomos me llogaridhënien nga qytetarët. Thank you, Mr. Ghazani. We have 3 more speakers that ask for word. I kemi edhe 3 persona që kanë kërkuar fjalën. Pyetja për ju, si do t'ja bëjmë lidhje me pauzën? Apo të vazhdojmë tani me këtë diskutim? Pra, vazhdojmë me zonjën që dëshiron ta marrë fjalën, por i lutem jeni të shkurt për hir të interaktivitet që dëshirojmë ta kemi. Pastaj kemi zotërim nga parlamenti dhe gjithashtu edhe zonjën. Përshëndetje të gjithëve, jam Elvana Prekazi nga Radio Televizioni Kosovës. Unë deshta mu përgjigj në pyetjen e organizatorit, po duna më ndërlidh së pari me komentin që e dha dhe pyetjen që e dha përfaqësuesja e OSBE-s, se gjatë fillimisht dua të tregoj se unë jam në RTK pothuajse prej fillimit, prej themelimit, domethënë me vitet tona. Edhe gjithmonë kemi qenë në sfida të ndryshme, qoftë me rregulloret e UNMIK-ut, qoftë me ligje, qoftë me edhe jam juriste për nga profesionin. OSBE-ja në vitet e fundit, jo që nuk ka qenë as pak interesuar të na ndihmoj, po jam e obliguar të them sepse sa herë kemi qenë kemi kërku direkt ndihma ose pyetje ose kemi dërgu që të na japin ekspertizat e tyre profesionale, sepse edhe OSBE-ja ka qenë gjithmonë për krah prej fillimit të RTK-s, asnjëherë kemi has në vesh të shurdhër. Kështu që nuk mendoj që do të ishte ndoshta më mirë që do të ishin më shumë të interesuar të vinin direkt të na pyesin çka mendoni ne ose çka mendojnë palë tjera ose shoqëria civile, ndoshta shoqërinë civile, po ne nuk kemi njohuri as pak se çka ka ndërmarr OSBE-ja në lidhje me ligjin e RTK-s që fundit ne do ta përjetojmë, ne si stafi RTK-s. E dyta, çka është më kryesore, deshta më kthyte pyetja e vojës se çfarë mekanizmi duhet me pas që RTK-ja të ketë një financim të sigurt ose të ketë një mekanizëm të mbrojtjes nga ndryshimi i vullnetit të politikës apo ndryshimit të qeverive. Dua t'ju them se RTK-ja, Radio Televizioni Kosovës, transmetuesi publik i Kosovës, i vetmi ka qenë pjesë e kornizës kushtetuese të Kosovës. Kjo ka qenë një mekanizëm shumë i rëndësishëm me të cilën RTK-ja ka qenë e mbrojtën. Në atë moment kur është miratu kushtetuta e re dhe është hek RTK-ja si një prej institucioneve të pavarura, kjo automatikisht ka hap rrugët për ndryshimin e presioneve të ndryshme, vullnetit të politikës, ku ta dijon, edhe pse, edhe tash në kushtetutën e tashme është e paraparë që, domethënë, jo si institucion kështu i renditon siç ka qenë konizën kushtetuese, por është domethënë mbrojtja e lirisë, shprehjes, është e ku ta dijon këto misionin të cilin e ka, njëra prej misioneve të cilin e ka RTK. Mirë po, mendoj se ndoshta duhet të përqendrohemi pak më shumë në këtë aspektin që RTK-ja si transmetues publik është institucion i rëndësisë së veçantë, edhe tash në ligjin e RTK-s e kemi, është institucion i rëndësisë së veçantë, duhet të përfshirë ndoshta edhe si kategori kushtetuese, sepse kur një rregullator është i përfshirë në kushtetut, atëherë edhe në institucione tjera, edhe në shtete tjera janë të përfshira transmetues publik si kategori kushtetuese. Faleminderit. Thank you, Elvana. We are going to close this first part. Faleminderit. Do ta mbyllim këtë pjesë të ditës me 2 kontributet e tjera ka zotërit nga parlamenti. Fjala është për juve. Faleminderit.
e tha kryetari i komisionit që para 10 muaj dikon kena fillu me këtë ligj, po edhe ka pas një vullnet në qatë kohë të këtë anëtarëve të komisionit. Kemi pas diskutim që në cilin model për marrëm, një farforme unanimisht kena konë vendimit me marrë ligjin sloven, po tash është sen që shijet tash, dikon rreth, mëna me thona 30% nuk është ligji sloven, ligji i Transmetuesit Publik me këto që është që projekt ligjin me ligjin sloven. Po ka dhe ato që u tha pak ma herët që do të edhe mi adaptu, nuk është e thonë me morë këtë komplet, po pajturna, po na asnjonën janë në 3-4 pjesë, mësin tash në detaje, po mëjna me këshyrë, në ligjin aktual janë ma mirë të regullune se sa që i këna regullune atash. Kur për thëtë kryetari që opozita ose për vetëvendusin, e tha se jam në këtë rastunë, jam konë përfaqësuesi i lëvizjes vetëvendusin në këtë komision, e tha që e ka kundërshtu 2,5 € ose tarifën. Po, është e vërtet, po nuk është konë kjo kundërshtimi e vetëm. Na kena kundërshtu, edhe kena kërku në fillim. Kena thonë që për me po formulim që është dohet të financimit RTK-s, nuk kena mundësi me bona. S'kena mundësi, se në një komision që jena politik, që nuk kena ekspert që soj fushe, as njone që votës jena, pak mund më konë dikush në njopi komisionit, po ekspert ekonomik as njone së shpinive, inxinjeri që soj fushe nuk është as njopinive, edhe fillimisht e kena kërku, kena thonë që do të gjithsesi me pas një skanim gjendë që e përmenëm pak mërë, dikush ose se ka kuptu mirë, por është e zdeshti me kuptu, s'ka ka të rëzunja atërgjone, po e tha ka skanim RTK-ja, unë nuk e di që shka skanim RTK-ja, kush e ka të skanim, na nuk e kem, pse nuk e kem, se flitet edhe është shumë e vërtetune që ka rreth 1300 vetë që punojnë në RTK. Në gjdo raport që është orë në kuvend, ka orë dikun 700 ose 800, dhe më thonë, nuk është e raporti që e tha dhe afërditet që na e na në regullë nuk e di qysh për mëni me thonë që është e ka për RTK. Normal ti dush me thonë që ashtu se ti e bërdi, ti s'mësh me thonë ndryshe. Ta manë puna edhe me thonë ti ndryshe këta. Po edhe ato të OSB-s që e tha pak më herët, është shumë e vërtet që ligji kur ka shku për në qeveri nuk janë leju. As mediat nuk janë leju, as OSB-ja, as kërkush nuk është leju përveç komisionit atë. Arsyën, ka shumë arsyë, por nuk janë konë atë. Nuk janë konë. Ma di as RTK-ja së konë, që është të bo ligji për RTK-n. Ka shumë paqarësi që duhet me regullu. Po, nuk e thash rasisht në fillim që është i vonun që këta kemi sudit. Nuk e thash rasisht, se pa e pas një skanim të mirë, një përshkrim të vendit punës, dikun 70-75% e paga, e bugjetit RTK-s shkon paga. Nuk ka mundësi na me shkun që të formë për ditë sa vetë punojnë aty, qysh punojnë, qka punojnë. Tani mëna me caktu edhe vlerën, 2,5 € ose sa është. Thank you, sir. Thank you, sir. You made your point fairly clear. The floor is yours. Faleminderit zotri, e bëte qartë mendimin tuaj. Panjoner dhe me vones, po kisha një takim tjetër pashtu që ka të bëj me RTK-n, edhe kam pas aranxhu edhe ma heret, kështu që nuk e di çka është diskutu ma heret edhe kërkoj falje nëse do njën nga çështjet që do ingris tashmë është mbulu. Në fakt unë prita që sot diskutimi nuk do t'jetë shumë politik sepse na i dim se cili qëndrimet tona çfarë i kemi, edhe nuk besoj se këtu mundemi me andru njëri tjetrit bindjet se si e shohim ne situatën aktuale në RTK dhe cilat janë problemet. Ajo që unë mendoj se nuk është në rregull është që ne të mundojmë që defekte që janë në mënyrën e menaxhimit dhe mënyrën e funksionimit me mundu me i sankcionu me ligj, sepse ligji duhet bëhet për një periudhë afatgjatë dhe duke u nis nga mendimi mirë. Mandej shkarjet ose çfarë do devijimi duhet të sankcionohet masin të ndodha ajo, po jo paraprakisht, dhe kjo ka qenë të paktën qëndrimi që unë jam mundu me mbajt edhe në komision duke harru plotësisht se si është gjendja aktuale në RTK dhe duke mendu vetëm ç'është dojna me pas, çfarë lloj mediumi publik duam ta shohim. Sa i përket procesit gjithë përfshirës dhe transparencës në hartimin e projekt ligjit, mendoj se këtu kemi edhe mendime ndryshme, edhe çëse ndryshme se çka ne kuptojmë me gjithë përfshirje dhe transparencë. Prej fillimit un kam pas kërkuar që
të bëhet fillimisht një diskutim publik, një debat, t'i mbledhim gjitha mendimet e njerëzve, sepse du të thesoj, edhe kjo është diçka që ne shohim çdo herë tek të gjitha ata që janë të angazhuar në RTK, qoftë prej bordit, prej menaxhmentit, prej punëtorëve, sikur RTK e shohin si pronë tyre dhe duan ta mbrojnë. Në fakt, RTK është e gjithëve. Në RTK ka të drejtë të jap mendimet e tyre edhe si e sheh mënyrën, si duhet jetë, sikur një qytetar që thjesht vetëm e shikon RTK-n, si drejtori gjeneral që është përgjegjës për menaxhimin e saj. Prandaj unë mendoj se gjithë të angazhuarit, pa marrë parasysh funksionin në RTK, mendoj se duhet lirohen nga kjo ndjenja pronësisë, edhe sikur ju pe bëni na kena me u marrë me to, sepse RTK-ja, të paktën, ajo që ne duam të shohim është e publikut. Kjo vjen te pyetja e moderatorit që shtroi disa herë se si duhet të garantohemi, të sigurohemi që qeveria e pagun me rregull këstin e RTK. Në fakt, ajo që ne po kërkojmë është që qeveria mos me pas asnjë rol në RTK. Prandaj duam që RTK-ja të financohet nga publiku dhe të jetë e publikut. Unë prej fillimit kam qenë kundër që RTK-ja të financohet nga shteti. Atëherë, ose e bojmë televizion shtetëror, nuk i themi televizion publik, jemi në rregull, e dim që televizion është i shtetit, e paguon shteti dhe mandej, është normale që shteti me pas ndikimin e vetë. Por nëse duam televizion publik, qeveria nuk duhet të ketë bash as një rol aty. As për financim, as për rregullim, as për ndërhyrje. Roli i kuvendit është me e ndërtu infrastrukturën ligjore, që është ligji dhe mandej, takon RTK-s, bordit që po duhet ta zgjedh kuvendi, me i gjetë mekanizmat më të lehtë dhe më të mirë për ta siguruar qëndrueshmërinë financiare. Kemi pas diskutime të mëdha në kuvend se cila është forma më e mirë. Besoj se është një pajtueshmëri që forma më e mirë është mbledhja e tarifës, të paktën në këtë çështje nuk ka pas ndryshime në qëndrim, e mos pajtimet janë në mënyrën e mbledhjes së saj, dhe unë këtë kam pas dëshirë ta ndëgjoj sot, cilat janë edhe prej njerëzve në Kosovë, sepse ne përvojat i kemi edhe të mira dhe të këqija, po sidomos atyre që vinë jashtë Kosovës që kanë përvojë në mënyrat, mekanizmat më të mirë që sigurojnë mbledhje të tarifës dhe qëndrueshmëri në këtë proces të mbledhjes, sepse diçka mund të funksionojë në fillim, por nuk do të thotë që është e qëndrueshme, dhe unë mendoj që ka jo vetëm një mënyrë, nuk është vetëm përmes fakturave të energjisë elektrike, duhet ketë, dhe jam bukur e bindur se ka edhe mekanizma tjerë që që do të garantonin këtë. Dhe në fund, vetëm du të sharoj se kryetari komisionit tha që opozita ka desht me e kthy në pikën 0, jo, kërkesa jonë ka qenë, të paktën po flas për veti, anëtar tjerë të opozitës janë këtu, që të paktën ta shtyjmë edhe për 2 javë, që t'i shqyrtojmë, para se ta qojmë qeveri, t'i shqyrtojmë të gjitha vrejtje që na kanë ardhur. Ne kemi përcjell pa një diskutim përmbajtësor. Diskutimi ka qenë mes meje dhe kryetarit, unë jam nën kryetare, a duhet lajmë hapësirë për me diskutu apo jo, sepse anëtar tjerë të partive opozitare nuk kanë marrë pjesë në mbledhje, dhe në fund dje e kemi përcjell pa asnjë lloj debati përmbajtësor. Unë mendoj që ai debat është dashur të bëhet para se ta përcjellim kuvend, sepse do ta lehtësonte edhe diskutimin e seancës, e aty debati do të jetë i gjatë, ndoshta edhe i pashtershëm, e nuk do të prodhoj diçka cilësore. Faleminderit. Faleminderit shumë. Vetëm kisha desh nëse kemë punime dhe mas drekës, unë nuk ju kisha vonu ma shumë, kisha marrë fjallin mas drekës. Okej. Unë deshta, atëherë po jam i kufizum, po shkurt për thomë këtë veç për vazhdaja që ka tha edhe nën kryetarja komisionit që opozita ka pas qëndrimin e qartë, që nga fillimi i hartimit këtij ligji dhe gjithë ata që kanë marrë pjesë në për qopë punëtori, qopë në takimet tona, kanë mujtë me vrejt që diskutimet dhe angazhimi ka qenë plotësisht i zhveshur nga qëndrimet politike që kanë mujtë me i pas të ndryshme parti tona që i kemi përfatsu aty, dhe gjithmonë me qëllimin më të mirë që të nxjerrim ligj i cili
RTK-n kish me shëndru në një medium vërtet për publikun dhe jo në një medium që po vlerësohet që nuk është në gjendje të mirë. U tha pothuajse nga të gjithë dhe pak kush e përmeni këtu e vlerësoj pozitivisht situatën në RTK duke fillu nga politikat editoriale deri te gjendja e aparaturës, e ambienteve, mbi popullimi ose mbi punësimi që po vlerësohet edhe nga jashtë, po edhe nga brenda, sepse LDK i ka mekanizmat për me vlerësu, edhe me skenu edhe kur ka pengesa. Dhe qëndrimi ynë ka qenë që ta bëjmë një ligj i cili nuk do të kishte nevojë që të ndrohet mas 2-3 viteve. Kohëve të fundit ne kem pas qëndrime pak më refuzuese për shkak se në pas shkurjes qeverit ligjit ka na shumë vrejtje. Nëse e mirë dokumentacionin që na ka dorëzuar neve, shihni që Komisioni Pavarur për Media ka bën vrejtje pothuajse në çdo nen. Edhe qëllimi ynë ka qenë që ne ato vrejtje me qenë se jem hartus të ligjit, ti marrëmi, ti diskutojmë dhe mos ta çojmë në seancë një ligj i cili kish me psu ndoshta ndryshime drastike prej kërkesave deputetëve pas diskutimeve dhe prej amandamenteve që cilat do të mund të bëhen pas leximit të parë. Ky ka qenë qëndrimi. Dilemat kryesore që kem ngrit në adhën të kalumen për të forma financimit me qenë se është temë, nuk është obligimi qytetar, nuk kem desh në ligj të fusim diçka që largon obligimin e qytetarëve për të pagu një tarifë e cila për mediumin publik që është RTK tash. Po dilema ka qenë që kjo formë e cila është propozuar dhe cila ka një draft ligj nuk garanton barazi të gjithë qytetarëve në pjesëmarrje në këtë parapagim për RTK. Dilemës tonë, këtë dilemë e ka shtu edhe më shumë një vendim i gjykatës kushtetuese i cili po interpretohet nga dikush pak më ndryshe, nga dikush tjetër edhe më ndryshe, dhe kjo na ka bën neve që dyshojmë që kjo formë nuk është më e mirë. Megjithatë kemi mbështet që RTK duhet financohet ndryshe nga format që është financuar deri tash. Por kjo formë e financimit ndryshe nuk eliminon tash mundësinë e keqpërdorimeve eventuale. Ne nuk dojmë të paragjykojmë, por rreth situatën në cilën është RTK deri tash, po vlerësohet për të tjerë, nuk jam ekspert këtij fushës që nuk është e mirë. Tash, unë po javesh një shembull, kur s'ki parë shumë ne kemi listë obligative edhe për kanalin e parë dhe kanalin e dytë, por kur RTK po thuhet këtu që ka kaluar gjithmonë prej themelimit deri tash në për një keq financim ose nën financim mjaftueshëm ose të domosdoshëm për me funksionuar mirë, pse u hapa në dy kanale tjera? Pa u vlerësu kostaj aty, ne pa u vlerësu sa. Unë e di, nuk du të akuzoj as menaxhmentin e tanishëm as të katit kalumin, pse ka ndodhur kjo, ka ndodhur me ndikime politike. Është dashur hapen kanale, është dashur bëhen kinse në emën të mbulimit të nevojave të publikut për me sistemu njerëzit. Edhe tash ka individ aty flitet, edhe thuhet edhe është e vërtet, që ndoshta një herë i lexon lajmet në RTK, mrena mujt edhe merr pagën sikur të jenë spiker për diç. E tha këtu dikush prej kolegëve të mi, nuk ka përshkrim të mirë të vendeve të punës ose obligimeve që kanë punë, pa njerëzit marrin pagë këtu edhe te ajo farmishmashi që është rreth nivelit pagave tjera. Pra, qëllimi i lidhjes demokratike është ky, qëndrim, që të bëhet një ligj i cili kish me rrit pavarësinë e Radio Televizionit Kosovës, edhe kish me rujt nga dikimet. Por nuk është vetëm financimi çështja ose problemi ose arsyeja që situatën e kemi kështu. Ndoshta është trashëgimia e kalimit të situatës ose të këtij vendi në një periudhë 50 vjeçare të monizmit, nuk e di, por kryesorja nuk kemi nevojë ta bëjmë një ligj me nguti, i cili kish po me pas nevojë nesër mas pak kohë mu plotsu dhe mu ndryshu. Ju falenderoj. Thank you so much. We have to close this part of the Faleminderit work shumë, do ta mbyllim këtë pjesë të punës, edhe 3 minuta për udhëheqësin e Komisionit për Media, edhe mandej do të shkojmë në Drejk dhe mandej do të vazhdojmë pas Drejkës. Njëherë falenderit edhe për kolegëve, ndaj që nuk është koha që është kërku vetëm 2 javë, po ne kemi diskutu 10 muaj. Dhe ne mos ka shku ligji për mendim në qeveri, në asë një vrejtje më nuk mund t'i bëjmë ose plotësojmë ligjin ose të ndryshojmë ligjin në komision.
këtë projekt ligj mund ta ndryshojmë vetëm pas leximit parë në seancë. Dhe të gjithë i kanë pas vrejtet, dhe gjithë ju kemi thonë që gjitha vrejtet do t'i diskutojmë dhe do t'i japim përmes seancës, do t'jenë përmes transkripteve të cilët do t'i marremi. Dhe do t'hapim mundësinë e debatit publik për qytetarët, për organizatat jo qeveritare, për gjithë ato mediume të cilët janë të interesuar të marrin pjesë. Si shembull se sa janë të interesuar organizatat jo qeveritare, ne kemi pas ligjit për UEQ-t, për 10.000 organizata jo qeveritare, vetëm 7 kanë marrë pjesë kur kemi thënë dëgjim publik. Tjetër është emri që thirrën dhe që flasin, tjetër është prezantimi i tyre në për kërkesat tona. Ndërsa te buxheti, unë veç mund të them që sa shkojnë për buxhet pagesa ato, është në qeveri e kemi, nëse marrim buxhetin për 2 miliardë që e kemi, diku 40% dhe 50% shkojnë paga për shërbimin publik që i kemi atje. Ndërsa në RTK po ashtu e kemi 47% të buxhetit shkon për paga. Do thot investimet kapitale, gjitha të tjerat. Por ne po kërkojmë të arritim këta, po kërkojmë të mundsojmë më mirë. Unë pajtohem në shumë pika me Imetin ku thot, po gjështja ka qenë që ne kemi bisedu bashkarisht për me ndërtu këtë ligj. Ne nuk kemi pas diferenca ose dallime të mëdha në këtë projekt ligj në raportin e bordeve ose tjera. Çështja që te qytetari, në raportin me pavarësinë dhe qytetarin, këtu kemi që pas ato që si e shohim. Për ato dhe dallojmë edhe në për subjekte, se i shohim në format ndryshme. Po ajo që ti kthej dhe unë e kam thënë sa herë, bashkarisht kemi thënë si komision po kërkojmë një ligj që ndryshëm afatgjatë. Ta jemi të interesuar. Atë debat që do ta bëjmë në kuvend, si të vje ligji, do t'i hapim gjitha ato mundësit dhe të gjithë kemi me pas hapësinën ose kemi me pas hapësinën bashkarisht për diskutim, për debate, për plotësime, ndryshime, amandime. Nëse ka asi kërkesa, mund ta kthejmë prapë i qeverisë, është problema e punë. Është një paragraf, një nen që mund të ndryshohet. Vetëm ne ta marrin përgjegjësinë dikush. Punën tonë që kemi bërë si komision për 1 vjet, mos në thojnë neve që na e bëm këtë ndryshim prap vetë. Nëse do seanca e të ndryshon. Kuvendi është ai që mund të merr vendime për gjitha më të tjerë. Faleminderit. Thank you, Mr. Kasani. So it means that there are chances. Do të që do të ketë raste në parlament që të ndryshojnë, të bëjmë një pauzë deri në 2:30 dhe madje do të vazhdojmë pas drekës. Faleminderit shumë për këtë diskutim kaq të fokusuar dhe kaq të mirë. Welcome back. Mirë se erdhët sërish, do të vazhdojmë punën tonë në sesionin e pasdites. Mendoj se është koha dur që të fillojmë të bëjmë një përmbledhje të pikave kyçe të diskutimit për të arritur në disa përfundime, edhe pse nuk jemi të obliguar që të arrijmë ndonjë përfundim, por do të sugjeroj që Sonja Radika nga të piqet të bëjë një përmbledhje se sa kanë qenë çështjet kryesore dhe nga kanë vështrim me konsulentët çka do të marrin parasysh në këtë proces të legjislacionit. Ju faleminderit. Vetëm të organizohemi pak pas pauzës që patëm. Po përcjellja me shumë interes debatin në mëngjes dhe mendoj se janë 3 pika shumë të rëndësishme të cilat duhet të i nënvizojmë nga debatit që bëhet deri më tash. E para do të thoja se është vullneti politik dhe përgjegjësia, sepse kemi pas privilegjin të dëgjojmë shqetësime dhe konsideratat e përfaqësuesve të Parlamentit të Kosovës nga fraksionat të ndryshme politike dhe mendoj se duhet me të vërtetë të inkurajojmë vazhdimin e këtij procesi. Ne mësuam këtu se dje projekt ligji është miratuar, mendoj se kjo është një zhvillim pozitiv dhe duhet të inkurajojmë përfaqësuesit nga Parlamenti i Kosovës që të vazhdojnë me këtë frymë konstruktive, sepse siç janë duke përfaqësuar ata interesin e popullit në parlament dhe është në interes të tërë shoqërisë që edhe RTK-ja të
vendosë do të në një pozitë më stabile. Dhe mendoj se nuk ka të bëjë vetëm me vullnetin politik, po ashtu edhe me përgjegjësinë politike, se çka është një media transmetues publik që e përfaqësojmë, që do t'i ofrojë atyre asaj popullate që ne përfaqësojmë në parlament. Është përmendur në mëngjes, politikanët janë këtu për të krijuar atë kornizën në kuadër të së cilës do të mund të funksiononte RTK-ja dhe të plotësojë ato detyrat e saj, apo qëllimet e saj. Një gjë tjetër që është më rëndësishme të përmendim, që u ngrit nga debati, është çështja që ka të bëjë me stabilitetin. RTK-ja ka shumë përgjegjësi që është theksuar edhe në ligj, por edhe në punën e tyre të përditshme, gjithmonë për interes të shoqërisë. Dhe në mënyrë që RTK-ja të plotësoj këto qëllime në mënyrën e duhur, ajo duhet të ketë një stabilitet, duke përfshirë edhe stabilitetin financiar, por edhe stabilitetin ligjor. Pra po dëgjoj edhe një herë, po dëgjoj me kujdes ato çështje që u bërën rreth 10 muaj diskutim publik, sa përvoja janë marrë parasysh, më korrigjoni se gaboj, po tani po flasim për vitet të tëra që është punuar në ndryshime ligjore, dhe mendoj se tani me të vërtetë përpjekjet e përfaqësuesve të komisionit parlamentar e meritojnë atë vlerësimin tonë pozitiv, dhe ky proces pozitiv duhet të përfundojë, sepse pasiguria ligjore, pasiguria financiare është përcaktuese për zhvillimin e shërbimit transmetuesve publik. Dhe siç e thash fillim, ju jeni këtu për të përfaqësuar interesin e publikut, dhe është në interesin tuaj dhe në interesin e gjithë këtyre njerëzve për me pas një për të pasur një transmetues publik që është i financuar në mënyrë të qëndrueshme, dhe pak do shtoj tani për standardet dhe për ndryshimet në mes të financimit përmes buxhetit të shtetit dhe përmes atyre tarifave të licencës, standardet të cilat i kemi nga protokolli i Amsterdamit për Bashkimin Evropian, por ashtu edhe rekomandimet të Këshillit të Evropës për financim janë të qarta. Shtetet janë përgjegjëse për të siguruar një financim stabil dhe të parashikueshëm për transmetuesit publik, dhe mendoj se mesazhi nga Bashkimi Evropian ishte i qartë se nëse dështoni në këtë proces, kjo do të reflektohet sigurisht në raportin e vlerësimit të cilit i nënshtrohet Kosova çdo vit, sepse Komisioni i lanson këto raportin e progresit dhe është në interesin e shtetit për ta zgjidhur edhe këtë pyetje, për të përgjigjur në këtë pyetje, dhe sa më shpejt që e sqaroni këtë, ajo do të reflektohet në raportin e progresit dhe do t'ju ndihmoj juve në negociatat tuaja me Bashkimin Evropian. Pra standardet janë të qarta, bori se përmendi vlerat e EBU-s, po kemi po ashtu, kemi zhvilluar një varg të parimeve për financim, dhe ato janë të gjithë prej neve, do t'i kemi prekur pak a shumë këto në diskutimin që patëm në mëngjes, po janë 4 parime të cilat i kemi identifikuar duke u bazuar në standardet evropiane, është stabil, adekuat, i pavarur nga intervenimi politik, transparent dhe llogaridhënës. Pra këtu janë parimet për financim që duhet të ndihmojnë shërbimin transmetues publik për të ndihmuar edhe në përfitimin e besimit apo mirëbesimit e audiencës, që është gjëja më e rëndësishme. Dhe mendoj se shumë është përmendur edhe nga kryesuesi i komisionit parlamentar se sa përvoja janë marrë parasysh nga shtetet fqin, nga Evropa. Ne gjithmonë advokojmë për mënyrën e financimit me anë të tarifave të licencës, sepse ka përparësi të ndryshme, ka avantazhe të ndryshme, krijon një lidhje të drejtpërdrejt me audiencën, është e parashikueshme, është më pak e varur nga intervenimet politike. Dhe
është organizatat që financohen nga tarifat licencimit, do të përfitojnë nga vetë administrimi dhe menaxhimi i brendshëm, duke i lejuar ata që të bëhen më konkurrent në treg dhe po ashtu është edhe llogaridhënëse sepse njerëzit i bëjnë këto pagesa dhe në njëjtën kohë shohin se çfarë po transmetohet, cili është produkti për cilën kanë paguar. Dhe ne shumë shpesh unë dhe Boris kemi dhënë shembullin transmetuesit publik austriak që kanë publikuar një punim të shkëlqyeshëm 55 cent në ditë, po më duket është pagesa për mediat publike dhe është një shumë e vogël sepse është thjesht një filxhan çaj apo edhe më pak. Dhe ata kanë zhvilluar, kanë hartuar këtë publikim, kanë bërë 55 arsye pse unë paguaj për transmetuesin publik dhe është një shembull i shkëlqyeshëm që ndoshta edhe këto do të mund të ndihmon të transmetuesit publik që të shpjegojnë njerëzve se çka fitojnë ata për këtë pagesë minimale që e bëjnë për transmetuesin publik, sepse këto do të ka orë të tëra, filma, program sportiv dhe programe të ndryshme, programe për fëmijë, do të thotë çfarë do për minoritete, për persona me probleme në të dëgjuar apo në të pamur. Ndoshta do të ishte e vlefshme do që të thuhet se në Evropë tarifa e licencës është modeli më i përhapur dhe është duke u zvogëluar pak tani në rend sepse kemi humbur dy vende që e kanë bërë këtë, po 30 apo 28 shtete prej 56 vendeve që janë në Unionin Evropian të transmetimit financohen në këtë mënyrë, do thotë me tarifat licencës dhe dikush mund thotë gjë që është edhe rëndësishme edhe për komentet e juaja në mëngjes, do thotë ajo shuma 2.5 a është adekuate, a duhet të sepse këto diskutime janë shumë të rëndësishme sepse RTK-ja ka në çdo konsiderimet financiare do të jenë do të bëhen në një pakop dhe RTK-ja do të ofroj prodhime për këtë, sepse që nga fillimi nëse e dim se kjo nuk do të jetë e mjaftueshme për RTK që të prodhoj programe për minoritete apo për fëmijë apo për të blerë të drejta për transmetim të ndeshjeve sportive, atëherë nuk është e qëndrueshme një gjë e tillë, po për juve vetëm për ta pasur parasysh një për llogaritje se si është në nivel të transmetimit në nivel evropian, mendoj se që të gjithë e dini se Unioni Evropian i transmetuesve është një institucion profesional me përfaqësues të 56 shteteve dhe mesatarisht tarifa vjetore në shtetet BE-s ka qenë 130 euro në 2016 apo 10.8 le të themi 10 apo 11 euro në muaj. Pra nëse mentori përmend që 2.5 krahasuar me 3.5 në të kaluarën dhe kemi një mesatare prej 10.8 euro në muaj në kuadër të fushës së transmetimit në Evropian, mund të bëjnë këtë llogaritje vetë dhe mi po është ta keni parasysh këtë krahasim. Do të ndaloj këtu sepse mendoj se këtu janë 3 gjërat e rëndësishme të cilat do t'i mbajmë parasysh, do të është përgjegjësia dhe vullneti politik për të mundësuar RTK-s që t'i ofroj apo t'i kryej obligimet e tyre kundrejt publikut për të pasur stabilitet legal dhe financiar dhe për të shqyrtuar standardet që janë të qarta dhe praktikat më të mira në Evropë, të cilat thonë që tarifa e licencimit është ajo modeli dominues në Evropë dhe se mesatarja e kësaj pagese është 10.8 në kuadër të Unionit të transmetimit evropian. Faleminderit shumë për këtë hyrje, për ta sjellur në fokus diskutimin. E di që koha pas drekës nuk është më e mira për diskutim, por shpresoj dhe llogarismë në pjesëmarrjen tuaj. Vlerësimin do ta bëjmë edhe në fund
Kjo ju sa po planuat ato vlerësime dhe do të keni mundësi ta vlerësoni suksesin e kësaj ngjarje, po do të mund të keni mundësi ta bëni këtë edhe në fund të sesionit të sotëm, po do të shkojë të filloj diskutimin për sa i përket zbatimit të këtyre zgjedhjeve ligjore për financimin e transmetues publik, po ashtu edhe ndryshimet e mundshme që mund të bënë. Disa për tyre i dëgjuam sot dhe përshtypja ime si një palë interesit nga jashtë do të përdorja një frazë që përdorim në Malin e Zi, në themi po zhyri Pollaki që do të thotë që shpejton ngadalë. Do të thotë nëse keni një drejtim të mirë, mos obliko, po vazhdoni meratoni atë leq, po duke ecur në atë drejtim, gjeni mënyra për përmirësime të vazhdueshme gjithmonë duke u referuar mundësive për përmirësim, sa për atë mënyrë se si RTK-ja mund të siguroj pagesat mujore nga qeveria, nga vetë buxheti. A deshet jo? Boris, ndoshta ju do të bënet një përmbledhje shumica e politikanëve e deputetëve shkuan në shtëpi pas drekës. Po, ju lutem. Edhe njerë faleminderit për prezentimin që dha dhe modelet që i prezentoj për bashkimit evropian janë mjaft interesante. Edhe nëse në Bashkimin Evropian është llogarit me 55 cent dita ose më pak se një kafe, një emisioni ose një shërbimit të transmetuesit publik, do të thotë që është një ngjarje se qytetarët e kanë vlerësuar këtë për programin që e ka prezantuar një transmetues publik. Dhe ne po ashtu kemi kërkuar dhe po kërkojmë që në programet tona të transmetuesi publik të hynë programat se qytetari do ta bëjë pyetjen pse na me pagu, dhe ai do ta ketë që ky program ose programet të transmetuesit publik të Televizionit Kosovës, Radio Kosovës, do të jenë edukative, do të përfaqësojnë për shembull komunitetet në Kosovë, do të përfaqësojnë fëmijët po ashtu, program për fëmijë, do të përfaqësojnë programet për shkencën, për mjedisin, edhe për shoqërinë. Njëherët është vlerat e vendit ku jetojnë. Do të thotë, atëherë ne do t'i bindim të gjithë ata që ky 55 cent, që nëse është për Evropë, tu do të jetë një malirë, edhe kjo do ta jep mundësinë për një pagesë. Ne kemi 2.5 euro për familje, ndërsa në Evropë është për qytetar. E tash ky është një dallim. Dallimi 2.5 euro për familje është një vlerë minimale, ndërsa dallimi për qytetar është te na me qenë për qytetar kishme dalë një vlerë më shumë. Nëse mesatora e familjeve tona është 5 antar, ka 55 cent, prap ne bim të njëjtën shumë. Po bim brenda ditës. E nëse llogarisim me 30 ditë, neve na delin shumë e madhe e pagesës. Po nëse llogarisim me familje, na jemi me as me cent nuk mrrim në këtë shumën e vlerës cilën po kërkohet ta kemi transmetues publik të na. Prandaj, nëse 10.8 euro është një standard i Bashkimit Evropian për individ, këtu të na është 2.5 euro në muaj është për familje. Do të thotë 2 cent i bje për qytetarë në Kosovë brenda ditës mi pagu. Edhe kjo është një vlerësim pozitiv që na ofrove. Unë mendoj që prapë në kuvend keni me pas këto debate, cilat i prezentuan edhe opozita këtu, që për mu janë vërejtjet janë shumë të arsyeshme kur ka dhe kur duhet vlerësohen, po në transmetuesin publik nuk duhet të ndikojnë në inatët politike për ndërtimin ose hartimin e një projekt ligji që është në shërbim të qytetarëve. Deri më tani kemi qenë mjaft homogen si komision në
në hartim edhe të këtij projekt ligji, por tani kanë dalë raportet e kuvendit, asmërit mbrenda kuvendit, fjalë mbrenda kuvendit, debatet mbrenda kuvendit, janë rrit ato dhe tash ato kanë ndikuar drejtpërdrejt edhe në për komisionin e kuvend Kosovës, po mendoj që mundësit do të gjenden që të kalohet ky projekt ligj, do të japi mundësinë që kemi një ligj qëndrueshëm afatgjatë me një financim po ashtu që do të mundsoj një mediumi ose transmetuesi publik të jetë i qëndrueshëm në arritjen e objektiveve. Objektivat e vetë transmetuesi publik i Kosovës është vështirë të mërri nëse nuk i ndihmohet me formën e buxhetit që e tham në pjesën e kredis, që do të ketë kredit butat që do të merr, ato kredit butat do të kenë çështja e arkivit, arkivimi, do të jetë digitalizimi, do të jetë çështja e pronës ndërtimi e objektit atje që është e ka ndarë pronën me 4 hektar, po njëherë edhe teknikën, ngritja e teknikës së re. Ala me teknikën japoneze që 10-15 vjet që e kemi për çdo ditë ndrojnë teknikat po ecin përpara. Prandaj nëse ne kemi një hapësinë, besoj që do të ketë një hapësinë që do të kaloj, ky projekt ligj do të jetë mjaft i mirë dhe i qëndrueshëm që do t'ja ndrojmë se para su përmenda çështja e pagesës së licencave, ajo është një sjellje e buxhetit mbrana buxhetit Kosovës. Domthon transmetuesi publik që merret nga buxheti i Kosovës deri më tash është pagu komisionin pavarur. Komisioni pavarur ja ka kthyer buxhetin e shtetit dhe prapë kemi pas një hark që ne vetëm kemi met ose kemi hyrë borxhe. Dhe kemi kërkuar po ashtu në me anë projekt ligjit 3 ose hartimit projekt ligjit me amandamentin që dje transmetuesi publik mu liru nga licencat, pagesat e licencave që do të jetë një mundësi e mirë që mos ketë si brengje borxheve që i kanë me deri më tash. Ndërsa ne po kërkojmë që një konkurrencë të lirë, një konkurrencë me transmetuesit privat, që do të jenë i barabartë, po mundësit i kemi kaq. Këto janë mundësit tona. Kjo është buxheti jon, kjo është kapaciteti jon si shoqëri. Prandaj të japësh një mundësi për shembull në disa gjuhë ta prezantosh, të prezanton kanale, që tash kemi kërkesa dhe kanalin për diasporën ose formën që kanë kërku, janë buxhetet që duhet rriten. Kush do t'i mbulojë ato, cilët janë kapacitetet, ka do t'i mbledhim ato buxhete. Aspekti i prodhimit në Kosovë është shumë i ulët, ndërsa aspekti i hyrave është vetë çështja e doganave. Domethënë ne kërkojmë nga doganet të krijojmë mundësi. Ajo është shumë e pa realizueshme, prandaj një mundësi e mirë është që me këtë buxhet, me këto 2 cent brenda ditës, po themi 2 cent tash brenda ditës pagesë individuale për qytetarët e Kosovës me arrit me kriju një medium të pavarur është një sukses i madh i shoqërisë sonë. Faleminderit. Thank you. Anybody want to discuss? Faleminderit, dikush tjetër do të diskutoj? E para fatkeqësisht lider të ndryshëm politik në Kosovë, në Shqipëri, në Bosnjë, në Maqedoni dhe në Serbi, po flas për këtë hapësirë gjeografike. Janë bosa anonim të televizioneve private. Partitë politike kanë influencë, kontroll dhe mbikëqyrje absolute tek mediat private të portalet. Mbi bazën e kësaj, qëllimi i tyre ka qenë vazhdimisht me e zhduk radio televizionin e Kosovës. Dhe këta për me u tallë me televizionin publik, për shembull, shkojnë edhe në kanalet të ndryshme televizive në Shqipëri, pasi që pjesa dërmuese këtyre televizioneve nga Shqipëria janë futur në tregun e Kosovës pothuajse ilegalisht përmes kablovikut. Dhe është bën një tregti e madhe për arsye se po ju prezantoj ju ndërkombëtarëve e këtë e din zyra e Bashkimit Evropian do duhet ta dinte edhe OSBE-ja që vetëm Digitalbi i Shqipërisë brenda një viti nga qytetarët e Kosovës i merr 12 milion euro. 12 milion euro brenda një vitit, sepse abonimi është 450 euro për një familje.
do më thonë bazë të aboni. Kjo është e para, do më thonë nuk ka vullnet politik për ta ngrit Radio Televizion e Kosovës, po ka vullnet politik për ta shkatru Radio Televizion e Kosovës dhe kjo bëhet nga dy faktorë. Unë mendoj që mosdia e liderëve tonë politik është barazi me qëllimin e tyre për ta shkatru. Sepse ata nuk e kanë idenë që Radio Televizioni Publik në radhë të parë duhet të krijoj besueshmëri dhe emisione edukative, pastaj shikueshmëri. Sepse i kam pas thonë një herë drejtorit i cili është këtu dhe kolegëve të mi të lajmeve, u thojsha, ore, a doni ju me prodhu lajme të besueshme apo vetëm shikueshmëria? Një redaktori e Radio Televizionit të Kosovës tha, jo mu më intereson vetë shikueshmëria. Thashë, qoftë se të intereso shikueshmëria, nxerrni ja 2 minuta porno edhe gjithë të shikojnë. Por nuk është gazetaria pornografi. Gazetaria është informacion. Tjetra, çka du me thot tash, do i kthejmë Radio Televizionit të Kosovës, cilën ja kam dhënë një këshill, vazhdimisht, po këte po e tham para ju zyrtarëve të EBU-s, sepse unë kam të nderuar nga njëherë një përshtypje që disa mekanizma ndërkombëtar të instaluar në Kosovë, duke mos përjashtu edhe OSB-n, i nxojnë një tregimi kur një bosnjak nga Sarajeva shpërngullet në Stockholm. Dhe ky edhe pse kishte punu 20 vjet në Gorenje të Slovenisë si inxhinier i shporetave, asistentja sociale suedeze po i tregon se si dhezet shporeti, si funksionon. Edhe ky thot, më fal, po ti qenë ke idiote se une punoj 20 vjet, kam punu në Gorenje inxhinier i shporetave. Shpesh herë ndërkombëtar, duke citu Elizabeth Ren, e cila ka qenë raportuese për drejtat e njeriut në ish Jugosllavin nga Finlanda, thot që gabimin më të madh ne ndërkombëtarët me njerëzit e Ballkanit e bëjmë se kur vim bisedojna me ata si me qenë nxënësat klasës parë fillore. Ti do të bëjsh qështu, ti do të bëjsh qështu, pa i ndëgju hallet dhe problemet e tyre me çka ne ballafaqohemi këtu. Sepse për të arrit bashkësia ndërkombëtare me ndihmu Radio Televizion e Kosovës, duhet edhe bordi Radio Televizionit, edhe menaxhmenti me qenë shumë të sinqert në raport me EBU-n dhe me ata që sinqerisht dojnë me ndihmu. Për shembull, një defekt shumë i madh, që është kancer shkatrimtar i Radio Televizionit Kosovës është mos respektimi i skemës programore. Për shembull, me ndodhë në çfarë do veni evropian, qoftë edhe në Zagreb, sepse për mu atu ku e ka pos Austro-Hungaria fillon ka tjetër mentalitet, tjetër civilizim. Këtu për shembull, paralajmërohet që emisioni një show program do filloj në ora 10. Po cilit gazetar të kësë që i teket e vazhdon emisionin deri në 10:20. A kur e ka pos, do më thonë Gjermant ose BBC ose Suedez, që kompjuterin në mënyrë automatike ta nxjerr ty pe i programit emisionin. Dhe këteja kam thot drejtorit, që ti as nuk duhet me diskutu me as një gazetar, me as një moderator çështjen e skemës programore. Në momentin që vjen 10 sekondat hyn titrat edhe përfundon programi. Kjo e para. E dyta, unë mendoj që ne duhet me insistu si deputet, që Radio Televizioni Kosovës me e shfrytzu pasurinë e vetë, sidomos në ndërtesën e Radio Kosovës. Sepse është një ndërtesë e jashtëzakonshme që mund të ndërtohen vetëm edhe 3-4 katë dhe mund të bëhet nga televizionet më të mira të rajonit. Dhe në fund, që mos ju lodhi, unë kam qenë kundërshtar i këtij buxheti edhe i tarifës 2.5 euro, sepse është shumë e ulët. Është tepër e ulët dhe nuk mundet me funksionu Radio Televizioni i Kosovës normalisht me 1.000 sa punëtor me 14 milion, me 15 milion, me 16 milion. Unë e konsideroj buxhet normal të Radio Televizionit Kosovës, në qoftë se dojnë politikan dhe deputet, që ta ketë minimum buxhetin 50 milion. Për me pas një televizion normal, do të kesh buxhet 50 milion. Na zgjohemi këtu në mungesë të buxhetit
na nuk zgjohemi me emisione në ora 6, që ka perëndimin nga 6 deri në 7 emisione për fëmijë. Këtu si të qohëm, i kemi lajme terror, temat terror, krejt kronik të zezë. Për shembull, emisioni me mëngjesit, 5 ora deri në sa ora do transmetosh për fëmijë. Nga cila orë deri në cilën orë do transmetosh për pensionera. Nga cila orë deri në cilën orë do transmetosh për grup moshën e trive. Dhe prap vjen mbrëmja, që nga ora 6 mbrëmje deri në 7 emisione për fëmijë. Po jo ti terror, Radio Televizioni Kosovës si t'ja nis në ora 8, e deri në ora 12, emision bas emisioni debataj, Julia Roberts me ta qitë tu për natë mërzitësh, jo qiftin tam, ftyrën tam me qitë gjdo natë. Kështu që edhe në skemën programore, unë e këshilloj Radio Televizioni Kosovës që të ketë kujdes, sa i përket presionit politik edhe bugjetit, unë kam i dhonë maksimumin tim si deputet i Parlamentit Kosovës me lobu që me e rritë bugjetin e televizionit. Falenderit prej juve shumë, prej EBU-s, e ju kërkoj ndjes në qoftë se më zot pak, po e kam smundje profesionale, që e morë shumë me gazetari, e dashuroj televizionin, e dashuroj dhe drejtori e din edhe menaxhmenti që unë gjithmonë kam qenë në mbështetje të tyne dhe kam e qenë deri në fund. Falenderit shumë. Faleminderit shumë, nuk ka nevojë për të kërkuar falje sepse shumë çështje shumë të rëndësishme i përmendet. A don dikush tjetër të thotë ndonjë fjalë? Nuk është këtu. Më interesoj të pjesa e kalkulimit të taksës që qytetarët kanë me pagu për RTK-n. Këto ekonominë familjare ekzistuese që janë, po mendoj ja është bëni kalkulim eksakt se ky buxhet që do të paguhet nga qytetarët ka me qenë mjaftueshëm për financimin e transmetuesit publik. Nëse është bëni analizë mirëfillt në këtë drejtim, atëherë i bie që buxheti i shtetit në të ardhmen nuk është se do të ngarkohet atë shumë si buxhet shtesë. Nëse është bëni analizë mirë në këtë drejtim, atëherë i bie që në raste ndoshta të jashtëzakonshme do ta kemi nevojë me intervenu shteti me buxhetin ose qeveria. Kjo është një gjë shumë e mirë nëse është bëni analizë mirëfillt në këtë drejtim. Edhe pjesa e lartësisë lidhur me deputetin Milahim, menoj që është nëse me një vend evropian që të hyrat për kokë banorin mujtë jënë 3.000 euro, atëherë është 10 euro, po supozojmë pagesa, menoj që të na është shumë mirë 2.5, madje mund tjetë pak e lartë. Nëse shkojmë me këtë krahasim. Ja, nuk thash me siguru buxhetin deri në 50 milion, çfarë forma nuk e di. Okej. Jo përmes qytetarëve. Është pak drejt. Me qenë se kryetari nuk është këtu, atëherë unë Gjevahiri Zmaku, po tentoj mu përgjigj në pyetjen e përfaqësuesit Komisionit Pavarur për Media. Deri te kjo shifër ne si komision kemi ardhur mas diskutimeve që kanë zgjatur me vite. Domethënë, 3 vitet e fundit, besoj që ju e marrni mend që në mandatin e kaluar posa na e dorëzuam draftin e ligjit, që ishte gati i ngjajshëm me këto, sa i përket alternativës financimit, ne shkuam në zgjedhje dhe nuk arritëm me bardh, domethënë prej mbetin qeveri. Edhe praktikat janë që nëse mbetet si draft në qeveri, kthehet edhe një herë prej fillimi, pra çdo gjë shkon prej fillimi, nuk vazhdohet me atë punë. Bordi në obligimet që ja parashel ligji e ka pas edhe propozimet për caktimin e tarifave edhe gjetjen e alternativës. Mirë po në bashkëpunim me anëtarët e komisionit. Na kena pranu prej diskutimeve publike kena pranu verzione të ndryshme, domethënë, edhe parafërsisht gati kanë qenë të njëjtë te kjo shifër. Domethënë është kalkulu në 2 mandate radhazi. Ndoshta nuk jam e sigurt nëse kam ja qellu 100%, a është e mjaftueshme apo është e teprume ose ka me pas nevojë ende, mirë po kjo ka domethënë si shkak i diskutimeve të gjata. Çështja tjetër tek 0.4% ne kena menduar si alternativë mos me dështu emisionet e cilat kanë karakter social, nacional, që është normale për çdo transmetues. Edhe po ashtu e kemi lënë domethënë si dispozit ku deri në 10% në vitin para prak fiskal ka mundësi me pas ndryshime, poshtë ose lart me shku, po sigurisht që ka me pas një kohë caktuar kur kanë mundësi transmetuesi bashkë me bordin me bardh në komisionet përkatëse për kërkesa të tilla buxhetore. Nuk është ardhur domethënë ad hoc, po me të vërtetë ka pas një periudhë gjatë diskutimesh. Po kjo nuk e kufizon idetë e reja që do të vinë tash në parim kur diskutohet konvent. Faleminderit. Thank you.
Unë para se të kërkoj falje, se më duhet me ikë tash, deshta sa për koincidencë tash sa e pash në hulumtimin e cilin e pas ka realizuar një farë instituti i Prishtinës për studimet e opinionit publik se di kush janë, edhe RTK-n e qesin si kanalin më të preferuar të shikuesve publikut të Kosovës, cilin kanal preferohet më shumë me 22%. Kështu që nuk janë tonat në erë neve këtu se të na po njerëz televizor edhe po më qojnë të thënë që e pam tash mua dhe kryetares na dërguan pak më herët. Unë ju falenderoj se mu më duhet me shku, veç deshta me kërku falje që më duhet me shku pak më herët, se kam një takim me auditorët e përgjithshëm, që ti ka dërgu Kuvendi i Kosovës me na auditu neve performancën e mreshme, kështu që më duhet me taku me ta. Kështu që ika. Faleminderit. Thank you, Mentor. Thank you for the contribution. Faleminderit me të falenderoj për kontributin tënd dhe besoj që ne ngadalë veç do të përmbyllim, por sa mund të kërkojnë nga jo që të bëjnë një përmbledhje të këtyre temave që diskutuan. Faleminderit, nuk ishte qëllimi im që të bëjnë përmbledhje, por do të shëroj të reagojnë ndaj disa temave që i dëgjova para drekës dhe tash së pari isha i shqetësuar dhe me veket që zotëriu nuk është këtu se si argument për të siguruar financim të transmetuesit publik, tha se transmetuesi publik do të garoj me ata privat, ndoshta nuk e di a tha kështu, ndoshta ka qenë interpretimi jo i sakt, mirë po unë thash në fillim këtu dyja janë dy gjëra të ndryshme. Transmetimi publik ka rol historik në shoqëri dhe transmetuesit privat apo mediat private, sido që të themi, kjo është do të thotë media e shërbimit publik e jo transmetues, kjo është termi i duhur, por për të themi se shërbimi publik do të garoj me dikë nuk është e saktë, sepse janë dy gjëra të ndryshme dhe dy funksione të ndryshme. Gjëja e dytë, çka do që ju të vendosni sa i përket çmimit, unë së pari është faktikisht të gjithë transmetuesit publik në rajon nuk kanë financim të mjaftueshëm. Do të thotë përveç RTK-s që bën 4 kanale në televizor, 2 në radio dhe 1 satelitor, do të thotë ndoshta mund të jetë më e lirë se si është për momentin, po ne kemi shumën prapërsisht të njëjtë programeve edhe në Sloveni, edhe buxheti jonë është 130 milion, buxheti i krahasve është 180 milion, dhe kam shkruar në këtë raport, kene edhe atë krahasime në raport, se bruto produkti vendori të gjitha vendeve përfshirë Serbin, këto 6 vende, është prapërsisht e njëjtë si Kroacia dhe Slovenia, dhe mos e përmendeni tani pagat, por bruto produkti vendor do të krahasohet me GDP-n e jo me pagat, dhe nuk mund të kuptoj se si Kroacia dhe Slovenia mund të kenë 200 milion për transmetim dhe këtu 6 shtetet e tjera vetëm 190 milion së bashku. Kjo nuk është e drejtë dhe është pa përgjegjësi. Dhe deputetët duhet të thrasin ndërgjegjes e tyre për të votuar një propozim i cili tani dihet që është i pamjaftueshëm. Investimet e gabueshme duhet të ndëshkohen. Nëse e dini se këto 2.5 euro dhe unë jam i bindur që nuk është e mjaftueshme kjo shumë, po sigurisht strategjia duhet të bëhet, çmime duhet të analizohen, kjo e tëra qëndron. Po nëse para 10 viteve ka qenë 3.5 euro dhe tani është paprit mas 2.5 është e mjaftueshme, kjo sipas mendimit tim është një mrekulli. Dhe ju lutem bani shënim, ju e përmendet në prezantimin tuaj se ju do të falni shumë familje apo persona që janë në asistencë sociale, që janë të handikepuar, po kush do të paguajë atë diferencën? Kush do të paguajë transmetuesit diferencën? Zakonisht do të merrni parasysh se kjo është një taks. Çdo familje do të paguajë diçka. Nëse një familje tjetër e merr shërbimin, pranon shërbimin dhe nuk paguan, kurse këtë që paguan 2 fish, kjo është një gjë e pamundur as ligjërisht. Dhe nuk mund të ngarkoni 2 fish
personat për të njëjtën shërbim dhe duhet të gjetet një zgjidhje këtu. Zakonisht kemi zgjidhje të tilla, jo gjithë në çdo vend bëhet në mënyrën e duhur, por së paku për ata që nuk paguajnë, ata që paguajnë nuk duhet të mbulojnë pagesën për këta që nuk paguajnë, por shteti duhet të mbulojë për ta. Pra, nëse ne në Sloveni kemi të njëjtën, nuk është një shumë e madhe, do të janë rreth 3 apo 4 milion euro, por buxheti i shtetit paguan këtë diferencën, sepse dikush do të paguajë, për ndryshe do të kemi një sistem të shkatëruar të taksimit apo të tatimit. Propozimi im i fundit do të jetë që duhet të merret parasysh në rregull, deputeti i nderuar në fond tha se ky nuk është do të versioni fundit, nështë pas 2 vite apo 3 viteve RTK dhe bordi do të vjen me një propozim për një shumë tjetër. Unë së paku do të vendosja në legislacion, nëse keni ndonjë shumë, ta caktoni se së paku kaq, do të për të thënë se keni mundësi të hapura që mund të shtoni në mënyrë fleksibile pas 2 viteve, pas 3 viteve, një shumë apo një shifër tjetër. Sepse nëse keni këtë përqindje, atër do duhet të përqindje fikse e caktoni në ligj, atër do të ndryshoni ligjin. Dhe një gjë atil nuk është shumë mirë sa ardhur. Në përgjithësi, ne do të diskutojmë edhe nesër, po kjo do të shumë punë do të bëhet sa për këtë financime dhe duhet ta keni këtë ligj dhe më vjen mirë që dëgjova se një numër i deputetëve që flasin në këtë drejtim që folën për këtë që të jetë i mjaftueshëm fleksibel për të ballafaqur me zhvillimet e reja në teknologji dhe me zhvillimet e tjera. Një tjetër që është sa për këtë 2.5 eurove në sistemin analog ka qenë normale, kolegët ndoshta mund të dinë që nuk ka pasur do të thotë investime çdo vit apo çdo 2 vite. Në teknologjinë analoge do të është investuar një herë dhe tani varësisht nga shkolla e zhvlerësimit, por këto teknologjitë e reja shumë shpejt po zhvillohen dhe një investim i vetëm tani në një pajisje digitale dhe pas pak viteve do të rregulluar dhe kjo shkatron sistemin, ju do të investojnë çdo vit sepse gjërat rrethon po ndryshojnë çdo vit. Nuk e di cila është shuma tani sa për këtë investimit në teknologji, por do të imagjinoja prej 10 deri në 15 milion euro. Nëse i llogaritni këto në koston fikse të RTK-s, atëherë do të keni një zhvlerësim prej 2 dhe 2.5 milion euro në çdo vit. Dhe ku është parapor kjo në këtë? Nëse nuk i kalkuloni në mënyrën e duhur, nëse llogarisni në mënyrën e duhur, të do të keni një dizastër dhe ju nuk duhet të shkaktoni dizastër, sepse mund të jetë shumë e dëmshme për transmetuesin publik dhe unë do të nënvizoja sërish në supët e tuaja fillimisht duhet të keni përgjegjësi që nuk dëshojnë këtë, por duhet të dini se vendimi juaj mund të jetë vendimi cili rregullon zhvillimin e 5 apo 10 viteve të ardhshme, ose mund të jetë një shkatrim total, sepse keni investuar gabim dhe mbani fajtor parat, apo i duhet të përpiqeni që të gjeni një zgjedhje që është reale, fleksibile dhe e ndryshueshme për të ofruar përkraje publike të nevojshme për transmetuesin publik. Dhe nuk kam arsye që të mos besoj se në përgjithësi RTK-ja konsiderohet se le të themi burim kredibil apo i besueshëm i informacionet ju edhe thash se një numër i deputetëve faktikisht e tha se pse të mos i ndihmojmë atëherë RTK që të përmirësohet, nëse nuk është kredibile atëherë duhet i ndihmojmë që të bëhet kredibile apo e besueshme, po mos harroni. Nuk ka do të muzikë pa para, pa pagesë, dhe nëse i japim paratë mjaftueshme, ose do të shkaktohet dizastër, ose në periudhën gjatë nuk do të jenë të garuese apo konkurruese në treg, po ashtu edhe nga shuma apo sasia e prodhimit. Ju faleminderit shumë.
E kisha lu zotriun nga Slovenia që mua mos ta fol për shifrat, për numrat e bugjetit të televizioneve tjera se për në iftof pejt. Ata i pas ka 180 milion, a neve po dojnë më na qitë në top, për që po luftoj për 15 milion, 16 milion. Oshte e po krasushme. Në diskutimin e parë thash sa është ngarkum, RTK-ja sa është ngarkum me redaksit e minoriteteve, e plus tjerat. S'mu krasohemi kurse si, kjo një. E dyta po du vetëm me shprej shkurtimisht keqardhjen time që cilësia dhe kualiteti shumë pak po diskutohen, a cilësia e programeve, kualiteti, vërtet po mvarën prej bugjetit. Oshte e fjalla e Rome që thot, naj love, naj sajgjia, si love, si sajgjia. Ska pare, ska kvalitet. Kjo është ajo pjesa ma e dhimshme që mu ndoshta deformim profesional, mas jam aktor, që po më dhem mas shumëti. Që ka që? Thank you. Faleminderit shumë. Dëshiroj të thamë diçka pse ne jemi vendi çudirav. Më spori për ju është interesant me ditë që për shembull këtu pacienti kur shkon në spital, qeveritarët tonë e gjenjejnë thonë që është shërbimi falas. Në fakt nuk është falas, sepse kushtet në spital këtu është me myt pacientin. Po i kthejmë RTK-s, cili ka qenë propozimi jam logjik, që ka marrë shembull Suedin, nuk e kam shpikun e këte për veti. Të gjitha familjet që janë në raste sociale, e pagun tarifën për televizion publik, po ja kompenzon shteti. E qënë fakturën të Ministria për Shërbime Sociale dhe shteti ja kompenzon. 1. 2. Unë ju këmë thonë kolegëve të mi menaxhmentit radio-televizionit, që gjdo vend të botës edhe gazetarët paguin për parking mrena hapësirav të radio-televizionit. Gazetarët, për shembull, cilë parkojnë makinën, këta duhet me pagu, jo i merraj makinën 300 metra e ka televizionin shkon me makinë. Pse mos me pagu gazetarët e radio-televizionit, për shembull, një tarif 10 euro në mujt. Edhe kjo do i sillte të ardhura, do me thonë radio-televizionit. Kur ju them unë e kolegëve të mi që buxheti BBC-s vetëm për filmin dokumentar Vrasja e Jugosllavisë, Vdekja e Jugosllavisë, ka qenë mbi 8 milion pound. Për një dokumentar, 8 milion pound. Këtu nuk të beson kërkush, e dini pse? Sepse shkon një gazetar matrapaz, i pak kvalifikum, edhe i thot X-it Y-it, unë ta baj dokumentarin me 5.000 euro. Ty 5.000 euro të merë sinopsisin e filmit me shkru, research me bo. Research me bo janë 5.000. Prandaj këta na kanë ullë që tha Baci Adem, na kanë ullë kvalitetin, na kanë pamundësu klasa politike idiote, që as diçka në radio, as ka është televizioni, na ka pamundësu ne me hop hapësira kvalitative. Dhe fundit, zdi ju se mendoni, po ka qenë insistimim, mundo buxheti i radios nga televizioni. Radio me pos veç buxhetin, televizioni me pos veç. Këtu e kanë bashku, edhe radion, edhe televizionin. Prandaj, po thamë, dhe e treta e fundit, problemi është, ja po e them publikisht, unë kam punu në radio-televizion të Kosovës, disa vjetë. A mundeni ju me e imaginu që një kolegë, ose dikush prej menaxhmentit mu njët vetë së më ka thonë, a mundesh më ullë me më tregu për balë, që ato vite që ke punu në radio-televizion Suedis, 16 vite. Qka keni bombre? Qa keni bombre? Që keni vepru? Qësh ka funksionu radio-televizioni? Sepse edhe menaxhmenti këtu ka qenë tranzit. Do me thonë, tranzit na krejtë Kosova është tranzit. Ka hynë atë autostradën e tranzitit, i sholla vesh nuk funduset. Imaginoni, ne dhe historinë Ballkanasit e kemi të ndërtu mbi mitologjinë. Për shembull, këtu nuk diskutohet për qerdhe, për spitale, për infrastrukturë, për shkolla më të mira. Na merremi këtu që 5 vjet për demarkacionin njëherë me Molinezi,
tash presidenti na ka gju një patote, po thot dojna mi korrigju kufet me Serbin, po dhe Kroacia me Slovenin kanë probleme të demarkacionit. Por nuk diskutohet në televizionin kroat, e në televizionin sloven 24 orë për demarkacion. Janë tema krejt tjera për cilat diskutojmë. Prandaj kemi shumë probleme në këtë shoqëri, por unë jam optimist që në legjislaturën e ardhshme do vije inshallah i klasë re politike dhe kuptojnë që televizion publik me 16 milion, me 20 milion, nuk mundesh me mojt. 20 milion është buxheti normal i një ferme moderne. Ferm të lopëve me pos, do të me pos 20 milion, do më thonë buxhet. E limo radio televizion me pos. Thank you, sir. Thank you, sir. If there are no more applicants for discussion, nëse nuk ka më komente, do të kërkoj nga udhëheqësi apo kryesuesi i komisionit të jep komentet përfundimtare apo përmbledhëse edhe të përmbyllën takimin.